química é um som como é que geram o autor. Como no Castelhói, são mais temer. Não estou a montar de verdade a pressa. Está nem pouco, não é? Já sei, mas a dona da Thotai da Ida me andou aí para me rescatar. Platformës digitale, dhe kam fjallën për Donaldin dhe Beatrixën, të cilët janë afruar shumë, aq shumë sa që duket se jemi në prag të një lidhje. Do të kemi mundësi të flasim dhe ta diskutojmë këtë sonte me të gjithë pranishmit në studio. Unë do doja të përshëndesja fillimisht nga ekrani dhe të juroj shërim të shpejt opinionistes tonë, Balina Bodinaku, e cila nuk bjek mirë me shëndet dhe na mungon sonte. Për ta zëvëncuar shumë dhejësisht, kam knajsin që të kemë një ish kolege të Top Channel, po që është gjithashtu një nga emrat më të njohur të gazetarisë në vënd, gazetare, drejtuese, programe, shtë ndryshme, Sonila Meqo është me ne sonë të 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 Bashkë me mua janë disa prej të larguarve nga shtëpia, Paloma, Igli, Kledi, nërkohë që Karigja Bosh është për Semin, e cila do duhet të ishte këtu sonte, por nuk ka ardhur. Nuk ka ardhur Semi sonte në studio. Ne do të shkojmë për të përshëndetur natyrisht banorët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, të cilët me zi po presin të dëgjojnë përshëndetjen tashmë të bërë hit me mbrëma ju e ju dhe më tonë i vidjen. Mirë mbrëma ju e, mirë mbrëma të gjithve. Si ju kam. Ua, sa të bukur jeni bërë sonte. Por komplimentat i shkojnë. Njërit, vetëm njërit i shkojnë sonë të gjithë komplimentat. Vetëm njërit që kërë e kam parë ma ato letrat e aluminit në përshpithash nuk kam unë zinë që po më shojnë zinë. E njërë shakiri e fantastik me gjithë pijet e tua. E pashmoj dhe pashmoj dhe po mendoja, kush është po qënë ka Maluma Baby sonë të me ne, në shpinë e Big Brother. Dags, dhe shumë bukur. Ashtë hera i parë që i lyhen flokët kështu? Hera e tretë, është nështë apo 10 vjetë kosi si këmbu. A, po të shkojnë shumë, e? Po si deroje. Qa shumë e këmë po vjetën pas njëre mrava këtë një mujë, dhe më thonë se në shqisha më vjetën dhe ashtë okej. Duke shumë mirë. Komplimentet janë naturisht për gjithë grupin e gocave, po do më lini të bëj një dalim sonte. Në fakt, kjo është një dalim që unë thell për në vete se bëjt gjithë donatë, se sharmin e saj, elegancën e saj, bukurin, simpatin. Ka një, nuk e di se qëfarë, Monika Lubonja është absolutisht një nga femrat më të bukurat të vëndi. Monika, shkëllqenë sonte. Si qdo nga tjetë, realisht. Po e dosha Monika se të blevati kanë tjerë pankartat me portretin. Po sa e bukur që është, a? Shikon, në qëmë sa shumë ndalë direkt, po të kënë ndalë. Jo, jo, ne nuk duham të të dalësh direkt, sepse realisht e mendoj që më në fund duke sigur e ke gjithur shumë mirë vetën atë. Si po shkon Big Brother ju, si po ndjeshti? Shumë mirë. Tani ndjem jërë zakonisht mirë, tani edhe ca gjëra i ka marë shumë më letë se sa ditët e para, këshu që i besoj që... Realisht po bërë një Big Brother të bukur, Monika, dhe jam shumë e lundur që e bërë pjesë e këti formatit. Edhe unë ju falenderoj shumë, sepse me të vërtetë më keni dhënë një lloj tjetër për shtatin, një lloj tjetër figure për të cilën nuk e di a do...
A do të arria në ndonjë format tjetër, kështu që ju falenderit shumë dhe jeni të mrekullueshëm. Njerëzit po të njohin në 360 gradë, në të gjitha dimensionet e tua në këtë Big Brother. Mirë, ka qenë, le të themi një fundjavë qetë, sepse natyrisht nuk ka qenë askush në nominim edhe besoj keni qenë të shliruar nga ethet e largimit, ëh? Por ethet do të fillojnë që nga ky moment. Nëse do të mund të quanim të tilla, sepse në këtë çast Big Brother ka vendosur të hap një televotim për të preferuarin. Të zbulojmë sonte se cilët do të jenë tre të preferuarit e publikut. Jo një, po tre të preferuarit e publikut. Dhe tre të preferuarit e publikut që do të zgjidhen si më të dashurit në këtë fazë të lojës nga publiku shqiptar, do të jenë imun, pra do të kenë imunitet dhe nuk do të mund të nominohen nga ju. Në rregull? Deri kur Arban? Kujtuam se do ishin nominimet ata tre. Jo, jo, ata të tre do të kenë imunitet. Kur të bëni nominimet në fund të natës së sotme, ata nuk do të keni mundësin të nominoni si të preferuarit, po do të mund të nominohen të gjithë të tjerët. Në regull? Okej. Mirë, do vite kju pas pak. Mbyllim lidhjen me shtëpin. Sigurojmë që nuk dëgjohem atje. Atëherë, si që e thashe edhe pa komente morë para që në fillim të programit, një nga dinamikat më të diskutuar e gjatë këture ditve, qoftë në shtëpinë e Big Brother, sepse kanë qenë vetë banorët që kanë folur të parët për këtë gjë, qoftë edhe në rrjetet sociale, qoftë në media në online, qoftë në tavolinat e bareve dhe restoranteve kudo në Shqipëri, qoftë në shtëpit e shqiptarve, qoftë edhe në çdo departament realisht, qoftë në supermarket, më thënë gjithandej dëgjon për këta të dy, është një diskutim masiv. Çfarë po ndodh mes Donaldit dhe Beatrixës? Shohim të klip dhe komentojmë së bashku. Ti më se të vina me sat, e të në një zonë plot imaginat, ma të rego të shi. Pase, edhe nga largimi në se, jo, a e që të jemë pak më i lirëshëm, dhe e kanë gjithë më ta për Trixën. Kusht do të kishte qenë këtu brenda, këtë gjëja, ishte e pa e vetushme. Është shumë gjënafë që dëgjojnë dy njërës të afirnojnë vetën e vetë se mendojnë që mos duket si kur po prishet diçka, po ndodhë diçka. Qëllim kam dashur që mos t'ja pranoj vetës të që prezipatës që kam pasë, po vdes për njërës që më kapin batuta, këm futen në mendime. Dhe këti gjë kam përgjë të mund të këtë Trixa. Tatën, në të përqen të dikur të bënda nuk të frenoj, shë? Po. Kërse jam i lirë? Unë kam qenë në ajo që i kam postu të dy në storyt e mija në Instagram, ku kam qenë njashtë. Jam në siklet nga situata që ka kaluar, pastaj ndodhin gjëra dhe më pukra që ti nuk i kontrolon dhe të... Nga të dy nuk e thaj që nuk i mbet pa njëri tjetër dhe do jemi bashkë. Të dy thamë po putemi si shokë edhe... Qatë kur delim njashtë? Nuk di sa është rëndësishme fjalla jonë, gjishka e bukur nuk më mund të ndalosh. Më brënda vete se kam dojë, më di se shpa më bërë. Pytja është kjo, i e free, okej... Gjëtë në opcionë është shumë dhe më gëtë sa më përmë përqenë. Kam të latë të shikoj dhe që shioj të gjënë. Më shikoj pare në bravo, nuk më dhije mirë. Ka në dikua që të në semi në super fjallë, kam ditë pozitën që ndodhe i semi. Të brënda dhe s'kam dojë që të në sikletë për asgjë, më kam 30. Nuk kam s'kam bimë. Pra ndaj dhe të debati që pata me semi, dhe mdo sa pika në bimë, sepse nuk realisht dhe nuk po mund një më. Po mu nuk është loj, shumë është e mirë. Për gjithë shka e mëndon me shpirt, e mëndon me konstruktivit. Për gjithë s'kom që me nuk kërkon si kletë, atë në duhet veç me rjevë. Më bjen mirë dhe më bjen shumë mirë. Ana e Donaldit, më tha, nuk duha tha që ti të mërzitesh, unë e di shumë mirë se që apo bëj. Aji e ka timonin dorë, që ose aji ma jep dorë në dhe thot hajde hidhemi, unë do hidhem bashkë në të. Rëth ti, më mire të frima, në kuptimin e mirë të fjallës. Kemi
Kemi parë këtë klip që përmbledh disa nga situatat e këtyre ditëve në shtëpinë e Big Brother, ndërkohë që na është bashkuar edhe Semi. Semi që është vonuar për të bërë e bukur, po ja ka vlejtur vonesa, Semi. Mirë, da diskutojmë me njerë me opinionistët tanë. Sona, qëfar me ndonë për këtë raport? Do bëja vetëm një batut për Semin. Mund t'ishe vonuar dhe 2 minuta. Nuk do ishte kejsh. Vonove që vonove. Më këtë ditë dugma e Beatrixit. Tani unë jam grua, edhe do t'a shikoj si grua. Unë jam romantike, jam për dashurin, nuk ka asë një lojt diskutimi. Dugma në fund e Beatrixit, që ajo është detyrohet të japë shumë shpjegime për një gjë që akoma nuk e kuptonë se çfarë i ka ndodhur dhe vetë, më vjen keq. Këtë duhet ta pranoj. Pavarësisht gjithë shkaja. Beatrixi është një vajzë e lirë, që ka hyrë në atë program, do të shijoj natyrisht edhe famën, do të shijoj edhe lojën, ka një kimi, ka një feeling me dikë. Dhe ajo duma në fund më... Fakti që asaj duhet i japi shumë të për shpjegim të kënjerëzit, për një gjithë që ajo akoma nuk i vë do të emër vetë, akoma nuk i jep do të shpjegim vetë, më vjen njerë zakonisht keqë. Tek pjesa e Donaldit, më ndej, Arbana, më duket mua, apo si kur kërkohet shumë shpjegim aty brënda, nga dy njerës, pse ka shumë shpjegim? Pse duhet kërkohet ka shumë shpjegim? Dhe ka shpejt, po kërkohet me zorë brënda shtëpis nga banorët të të merret vesh, a janë çift apo nuk janë çift? Apo nuk janë çift? Keni gjë, jeni putur, sepse në qofë se gjukohet nga ana morale, letë themi që në atë shtëpi dhe përgjithsisht në reality, ndodhë një gjëra moralisht shumë herë më të rënda dhe nuk e dipë se do tjetë ky shqetsimi i banorëve nëse janë apo jo moralisht korrekt me ato që është duke ndodhur. Pra, nga kjo pikë pamje, mua më vjen keq që Beatrixa shfrynë në fund dhe që të dy do t'japin shumë shpjegime për një gjë që ende nuk ka emër. Për personat e tretë nuk të flas dot. Ende. Do të kuptoj dhe unë. Nuk jam brenda Donaldit. Arbër? Fakt, me thëmë drejtën Arbana, unë jam i zhgënjur nga Donaldi, sepse mendoj që ashtu si që gjeti rrugë në emisionet më përpara për të dërguar mesazhe për njerëz të tjerë, mendoj që në momentin që ka kuptuar që tek ai mund të kenë lindur dinjat e tjera, duhet të gjente një mënyrë për t'i dhënë një mesazh personave që janë jashtë dhe për t'i thënë që mos më prit, sepse unë kam mendje tjetër. Dhe ky mesazh mund gjehet edhe kur një kamera e Big Brotherit është vetëm, mund gjehet dhe duke e dhënë këtë mesazh nëpërmjet dhomës së rrëfimit, sepse unë mendoj që Donaldit duhet t'i takoj t'i jap një shpjegim, një shpjegim për një njëri që është jashtë. Okej. Njësim pak edhe të larguarit nga shëpia Big Brother që të mendim kanë për të raport. Semi, si e shikon ti? Nuk t'u kledi. Unë e shoh një lojë. Pse lojë? Sepse ose është kjo një lojë, kjo që po ndonë thani, ose ishte ajo për para një lojë, ajo që pam kur Bora shkoj në shpi. Pse zjodhe ta bënte e nuk e them dot, kam një mendim timin duke njohur Donaldin, dhe mendoj që hyrja e Antonelës edhe Meridianit kanë dikuar shumë tek Donaldi, ata hynë me informacionet e rema, duke thënë që ne të kemi parë single jashtë, duke thënë që ku e diti që njerëzit e tjerë nuk kanë vazhduar jetën jashtë, duke i dhënë sinjale që vajza në fjalë, pra Bora, nuk po e pretë, nuk po e mbështetë dhe ka vazhduar jetën. Dhe duke i thënë këto, direkt pas debatit që kisha unë me Donaldin, ka pasu një biset të pishina me PM-i, ku i thoshte që unë nuk po them që nuk e dua, por situata është e atil, dhe unë jam një gjelozi smur, dhe duke që një gjelozi smur, dhe duke mos ditur se qëfar pëndodhi ashtë, duke jarë dhe këto informacione nga njëre se sa po kishin hyrë, për të ndoj që e kanë parë qëfar pëndodhi ashtë, dhe duke i dhënë të tjithë informacion, a i është tjeshtë i në atosër. Ti ke qëmë vetë kosh babin, ti ke kërkuar të kosh oqen tënde, dhe ju shkoni të dhoma rëfimit dhe keni kërkesa tuaja, kër dëshironi që të takoni dikë. Donaldi nuk ka kërkuar asë një informacion, asë të takoj, asë kërkuar të takoj, e vetë nga që ka kërkuar gjatë gjithë kësa kohë, ka qenë që mos të flasë asë kush për historin e ti jashtë. Ka kërkuar, dhe unë këtë gjëna kam dirë, që nga momenti që Romeo me parashut i hodhi...
semi atë, Donaldi që nuk ka dua, kërkuar ja, ja, ta të takoj si dhe informacion nga jashtë. Çfarë më ka thënë mua brenda? Okay. Ka dashur një sinjal nga Bora, duke qenë se për vjetorin e tyre që ishte data 5, ai dha një varse dhe nuk pati asnjë sinjal nga Bora. Unë di që Bora ka dashur ti fusi gjëra. Edhe këto sinjale nga Bora nuk e kanë ardhur dhe ai është i mërzitur sepse normalisht ka shumë kohë që nuk ka diskutuar me këtë vajzën. Ajo që ndodhi këtu Sa kohë ka? 6 muaj para se të futej aty dhe 2 muaj që po bëhen, i thon 8 muaj. Kështu që dashuria e tyre është 3 javë ka që ishte në shtëpi. Më fal? 3 javë kanë kaluar që nga dita që ishte në shtëpi. Po, po, e di që kanë kaluar 3 javë. Prandaj po them, nga ai 3 javëshi, pas gjithë gjërave që Donaldi ka bërë, që hodhi varsen, s'pati më asnjë sinjal mbrapsht nga Bora, sepse okay. Ishte pamundur. Kush po e bën lojën? Po bën Donaldi një lojë, po thua? Ose ishte ajo e para, lojë, takimi me Borën. Takimi me Borën ka qenë lojë, do të thënë në çdo rast. Ose ajo ose është kjo? Ose është kjo. Sepse për mua është treguar pak i dobët Donaldi. Është i dobët. Okej, okay. Klidi ti ç'mendon? Unë mendoj që unë e shikoj njëherë Donaldin shumë të qetë, e thash. Shikoj një situacion që dhe Beatrixa e ka ditë shumë mirë dhe ka qenë ajo që kam lexuar në portale që ka bërtitur për dashurinë dhe puthin e Donaldit dhe Borës, kur me që lidhja ime nuk e ka ndëgjuar kaq mirë dhe është bërtitur kaq shumë që dhe komshit e Beatrixës e kanë ndëgjuar të këtë gjë, që popli po godet po bërtet për ulëret për Donaldin kur ai ka hyrë vetëm në atë shtëpi. Çfarë po thua se nuk e kupton? Po Donaldi ka hyrë vetëm, do të them dhe që unë s'kuptoj çfarë nëse është lojë, po flas nëse është lojë çfarë Beatrixi don të bëjë në këtë. Ah, po mendojnë që Beatrixi po bën një lojë për ta dëmtuar Donaldin? Ajo ka ditur, ajo ka qenë ajo që ka mbështetur dashurinë e të dyve dhe në këtë rast ajo po bën ca hapa që unë s'po kuptoj nëse është lojë. Okej. Okay. Kjo e shikojmë. Okej. Okay. Igli, ti si mendon? Erbana, unë Puna. Unë mendoj, unë tani sapo pash dy personazhe që u merrë fryma kur flisnin për njëri tjetrin. Dhe nuk e njoh fare historinë e Donaldi Bora, ti jemi sinqert, nuk e njoh. Domethënë kam parë vetëm postime të shkurtra, por nuk e njoh. Dhe mendoj, le ti lëm këta të dy të dashurohen njërë, se kush e di? Kush e di çfarë ndodhi? Okej. Okay. Pse jo? Okej, okay. Atëherë, mendoj se Beatrixi nuk po bën lojë, është një vajzë solare, një vajzë e sinqertë që do dashuri. Nuk e ka menduar, jam e sigurt që do t'i ndodhte kjo gjë dhe e ka manifestuar me shumë dashuri kur Bora dhe Donaldi na dhuruan momente romantike, por mendoj që Donaldi i detyrohet një shpjegim absolut Borës, sepse ne kemi përjetuar momente kur Donaldi ka treguar që ende e dëshironte atë vajzë, na dhuroi momente romantike që na emocionoi të gjithëve në puthin e tyre dhe nuk mendoj që ishte puthje miqësore, por një puthje pajtimi. Dhe ti e traj që i dhuroj, kujtoj për vjetorin e lidhjes të tyre. Bora është një vajzë ekrani. Ajo që bëri Bora ishte një guximi madh. Dhe para se të fillonte këto ndjesi, mendoj që Borës i takon absolutisht një shpjegim i madh, po i madh nga ana Donaldit. Nuk e mendoj se është lojë, por i ka rëshqitur situata nga Dora. Donaldi është i sinqert, pambarësisht të gjitha përplasjeve që kam patur unë me Donaldin, është i sinqert, nuk e ka menduar më dy herë, por mendoj që përjashta e pret një zemër tjetër, që e do akoma. Ose më pësoj? Po. Për t'i vënë vullën, mendoj që Donaldi është thjesht i natosur, shumë i natosur. E di se është Donaldi i dashuruar dhe kam thënë me miliarda herë këtë gjë, mbasi jam bërë dhe bezdisshme dhe nuk shoh një dashuri në këtë rast, që t'jem e sinqert. Do doja shumë që të qartësohej, vetë qetësohej, sepse kam ndjerë që ka qenë shumë i shqetësuar. Kam parë edhe komentet në për rrjetet sociale të cilat kanë thënë a do e bënte nëse do ishte Semi, dëgjova dhe Donaldin që thoshte s'kam dash të vë Semi në siklet, dhe do ndihesha shumë keq nëse vërtet e ka këtë mendim. Shumë keq, sepse nuk mund të ndihej keq duke pasur mua aty brenda. Po e mendoj që po e përdor Beatrixin në këtë rast. Ai është i rritur, po flasim një njerëz që po përdor Beatrixin. Thjesht ka rënë një situatë tjetër që ka bërë për çelëm të këtij. Me gojën e vet që mua nuk kam dashur, unë e kam ndier këtë gjë që më parë nuk kam dashur të lëndoj. Se po e di po zënë, ana. Ta marrë vetëm pas sot të përmbaroj sekondë, ta marrë vetëm. Do doja që mos ishte kështu, do doja të besoja që mos ishte kështu, sepse nëse ti po më çifesh nga Semi, ti ke një popull të tërë, një Shqipëri të tërë që po të shikon. Okej.
pse duhet të të ndikoj ty semi dhe jo një Shqipëri e tërë, dhe jo një borë që pret jashtë, që po pret për ty. Okay. Unë pse duhet jem këtu. Ndërsa sepse juve jeni njerëz gjithsesi të rëndësishëm për të, dhe ndonjëherë është më diskutim që jemi të rëndësishëm. Të lëndosh njerëzit e rëndësishëm për dikë është më e rëndësishme se sa një Shqipëri e tërë që fundja po të shikon ti një njerëz që ke jashtë. Si është? Po, e, me siguri e ndjen dhe e vuan, se nuk e di, ha? Këtë jam duke thënë që s'ka pse të ndikoj Semi këtu. Semi është shoqja e Borës, pa diskutim që kam qëndrimin tim, kam dëshmërinë time në këtë histori. S'dua të hedh poshtë në asnjë moment të njeriu, sepse ky njeriu më ka ndëjtur afër dhe ka qenë më shumë se vlla për mua aty brenda. Por ky qëndrimi është s'dua të përmend fjalë tani. Okej. Okay. Është më shumë dëshirë dhe projeksion i një lidhje mes Donaldit dhe Borës, pothuajse tek të gjithë banorët që i dëgjoj tani. Ndoshta edhe tek publiku, i cili dëshiron ta fantazojë. Tani le të themi atë që është, i bëri të ndërrojnë shumë njerëz ajo gjë, aq më tepër. Tani është shumë i pak të vrasht si e jona ose shoqëri që telenovelat i merr me garushde, jo me lup, më kupton? Absolutisht. Kështu që kam përshtypjen në gjithë histori ka më shumë projeksion, dëshirë tonën për të menduar për të vazhduar sesa se për shembull Semi përdor dy fjalë gjatë gjithkohës, dëgjoj, informacion dhe dashuri. Në rast se djali, në rast se Donaldi, semi, do të vijonte sipas informacionit, si shuati në informacionet që ka, do të ishte duke bërë totalisht një loj. Pra një njerëz që funksionon mbi bazën e informacionit është duke bërë një loj. Ti abstragon tërësisht nga pjesa e ndjenjave. Donaldi është një njerëz atje brenda, i cili në 24 orë ti është e bindur, po, minimalisht një orë harron që tre ditë ka historia që thoshte që e dua Borën, por nuk e di çfarë po ndodh jashtë dhe un jam një xheloz i smur dhe duke mos ditur çfarë po ndodh jashtë, të vjen dikush që të thotë ajo ka vazhduar jetën e saj dhe bën mirë të vazhdosh ti jetën tënde. Kush e ka thënë këtë gjë që vazhdon? Antonela. Ky është një informacion që nuk i lejoj asaj. Lejohet në Big Brother të jepet ky informacion? Është dhënë apo jo? Një informacion të vëmendshëm. Ky informacion nuk është dhënë. Është parë edhe është riparë edhe analizuar edhe video. Ato kanë insinuar që ti nuk e di se ti je brenda dhe nuk e di se çfarë ndodh jashtë. Dhe nuk besoj që nisesh nga një informacion i Meridianit për të vendosur nëse ndjen apo jo, apo do të japësh fund lidhjes me Borën. Gjithsesi, ka më shumë dëshirë tek ty për të përballuar. Vjen mirë që Donaldi shumë dëshirë. Unë e kuptoj kushtin e Donaldit, do ishte absurde që Donaldi të mendonte diçka që nga Bora nuk ka asnjë. Paloma e harron atë natë sa ka duar trokitur publiku. Shikoj. Të jesh në presionin, po, po, sepse e donte publiku atë gjë. Donaldi dhe Bora atë natë. Nuk e donte publiku, e donte Donaldi. Presionin mbi të dy, do të harroni, njëri është jashtë, tjetri është brenda, a? Kujdes. Presioni i publikut nuk shkon një lloj tek të dy. Bora ka një presion të një lloj tjetër, është gjithkohës, arrin të klikojë rrjetet sociale etj etj. Donaldi nuk e ka këtë gjë. Atë natë dëgjoni të dy britmat e publikut që kërkonin t'i afronin. Secili mbas asaj që di, Bora shumë më nën presion për shkak të publikut, Donaldi në këtë histori duke patur dhe një respekt të jashtëzakonshëm për Semin dhe dëshirën e madhe të Semit për t'i parbashk. Kështu që ai djal sot mendoi unë. Pse mendon Semi nuk po e sheh jashtë? Si si? Semi nuk po e sheh jashtë, Bora nuk po e sheh jashtë, gjithë Shqipëria nuk po e sheh jashtë. Çfarë dallimi ka nëse unë fizikisht jam aty dhe nuk jam aty? Patjetër që ka dallim. Semi. S'mendoj që duhet të ketë. Patjetër, po ti ai jeton brenda Semi, nuk jeton jashtë. Po mirë, okay. Jeton brenda. Semi të bëj pyetjen, kush është kuptimi i bisedës tënde? Se s'po të marr vesh tani. Ç'do të më thon? Do më thon që po bën loj Donaldi tani? Ose ishte kjo? Ose është ajo tjetra, një nga të dyja. Se, pra bio... se për 3 ditë njeriu nuk mund ndryshoj 180 gradë. Para 3 ditësh të duash dikë dhe pas 3 ditësh mos ta duash më atë dikën dhe të duash dikë tjetër. Megjithatë, Donaldi Hyri që ishte i ndarë, do të thjet më Donaldi. Do të kemi mundësi të shohim vetëm në vazhdim të programit linjën e jetës që ka bërë Donaldi. Vetëm diçka. Do kemi mundësinë të shikojmë në vazhdim një linjën e jetës që ka bërë Donaldi, cilën e bëjnë të gjithë konkurrentët dhe zgjedhin të flasin për atë që duan ata. Dhe po ju them paraprakisht, edhe pse në do ndjekim pak momente më vonë, linja e jetës që ka bërë Donaldi që është regjistruar në Mosgaboj për para 3 ose 4 javësh ose një muaj, nuk e di, nuk jam shumë e sigurt ta marr konfirmimin tani nga vllai i madh. Ai nuk ka dashur të flas asnjë fjalë për historinë e tij jashtë. Absolutisht. Gjithsesi do të flasim pak më vonë në lidhje me gjithë situatat që kanë të bëjnë me Donaldin. Lutem mundsoni lidhje me shtëpinë. Yje jam sërish me ju, a mund t'ju komplimentoj për mënyrën aq të bukur dhe dinjitoze që e keni festuar festën e pavarësisë në shtëpinë e Big Brother duke na adhuruar emocione dhe rajë zemrë të gjithëve. Hera e parë që festohet pavarësia në shtëpinë e Big Brother, ëh? Dhe ka qenë shumë bukur t'ju shikojë në kostumet kombëtare, t'ju shikojë teksa kërcenit e vallëzonit dhe ka qenë shumë e bukur të shikonim veprën e Donaldit, Donald Urime.
emocionin veçantë, të qikoje teksa pikturoje portretin e Ismail Qemalit. Bravo, vërtet. Kam një surprizë për ty edhe për të gjithë banorët. Ju e keni marrë një informacion nga vllai Mat që piktura do dalë në Ankan, po ajo që nuk dini është që ne do të lidhemi direkt tani me programin e njohur të Top Channel Art Camp, i cili ka si fokus dhe qëllim të shesë pikërisht vepra arti live. Përshëndetje jetona Koçivelli. Përshëndetje Arbana, përshëndetje të gjithë publikut. Mirë se erdhat edhe në studion e programit Art Camp. Një kënaqësi e veçantë në këtë edicion special që jemi sigurisht për të bashkë punim, kaq të bukur dhe të këndshëm për ne. Atëherë, jetona na trego pak se çfarë do të ndodhë me veprën e Donaldit sonte. Si do procedohet? Patjetër, publiku besoj që e sheh tashmë në kavaletin e studios son ndodhet e kornizuar vepra e Donaldit. Sikur se përmend Arbana, ky është një program special, pra jashtë shtunës. Kjo vepër nuk do të jetë në fondin e programit Art Camp, sepse pikërisht këtu do të fillojë gjatë këtij spektakli Ankandi dhe po ashtu gjatë spektaklit do të përmbyllet. Pra do të kemi një blerës, do të kemi një ofertë më të lartë të cilën do të anoncojmë her pas here për ju. Ndërkohë, dua të zbuloj një detaj. Në faqen tonë zyrtare të Instagramit, disa njerëz na kanë propozuar vepra të Donaldit. Madje disa prej tyre unë i kam edhe në mbulim, shpresoj që regjia të na ndihmoj. Dhe sigurisht që ne ishte një surprizë për ne, në fakt sepse Donaldin e njihnim në të tjera aspekte të tij në botën e televizionit dhe spektaklit, por sigurisht që Donaldi është edhe një student i Fakultetit të Arteve të Bukura në Universitetin e Arteve. Këto që po shohin janë punë të Donaldit, domethënë. Të tuat janë Donald. Hajde artist, hajde. Është një video shumë interesante që na i ka nisur në programin ton, një punim i Donaldit. Mhm. Është kjo këtu. Ndërkohë, nëse mund të prezantoj të dhënat e veprës në fjalë, Arbana? Po. Atëherë, autori Donald Veshaj, portreti i Ismail Qemalit, vepra me përmasat 160 dhe 130 cm, e teknikës laps në pëlhur në përmjet qmimit fillestar 800 euro. Mund të bëj një prezantim të shkurtër të veprës? Pa tjetër. Në mënyrën se si e kemi parë ne. Okay. Portreti themeluesi të shtetit shqiptar, Ismail Qemalit, që ne kemi sot këtu, është një portret i ndërtuar në mediumin e vizatimit në laps. Ai është i kompozuar në qendër duke krijuar kështu një siluet që t'i jep përshtypjen e një simboli. Pak me shaka po e themi, ndoshta Donaldi e ka konceptuar si një lloj ndërtimi që mund të qëndrojë edhe vetë brenda flamurit, përderisa edhe dita e flamurit identifikohet me Ismail Qemalin. Portreti është mbajtur në një qëndrim monumental, duke thjeshtëzuar format, por edhe me një sens vizatimi dekorativ, jo të stilizuar. Jo rastësisht e ka ndërtuar edhe me këtë përmas, me këtë format të madh si për t'i dhënë më tepër monumentalitet kësaj vepre. Duke dashur t'i përmbahet edhe foto, si ne tashmë të gjithë e njohim, fotos publike të shtetarit Ismail Qemali, duke përqendruar tek shikimi zhbyrues i babait të shtetit tonë. Dhe pikërisht syt janë qendra e gravitetit të këtij vizatimi, e cila përcjell natyrën vizionare të personazhit, që duket se Donaldi e ka punuar me shumë dashuri. Apo jo? Shumë bukur. Atëherë jetona ti do marrësh ofertat sonte gjatë gjithë natës dhe ai që do të sjell ofertën më të lartë, që do të bëhet blerës i pikturës, pastaj do të kontaktoj me ty dhe le të ta shpallim. Ta çelim së bashku Ankandin apo jo? Ta çelim së bashku Ankandin. Ti do rrish aty dhe do lidhemi herë pas here. Patjetër, në fund të programit do t'ju kemi ofertën më të lartë, mund të them që deri tani kemi dy oferta për çmimin fillestar. Super. Mirë, lidhemi pas pak me jetonën ndërkohë që jemi në shtëpi Donald. Tregon pak çfarë ndjen. S'di, nuk kam fjalë. Kjo është... Unë kam vite që pikturoj, kam vite që vizatoj, që i vogë, që fëmi. Dhe kjo është piktura ime parë që po shes. Dhe po shitet në mënyrë më të bukur të mundshme. Dhe për një kauzë shumë shumë bukur. Dhe jam super i lumtur për këtë. Cila është kauza që zgjodhet sepse bashkë me Arbrin, Arbrin ju e dini është drejtues i fondacionit Fundjavë Ndryshe dhe ka, le të themi, besoj më shumë nga të gjithë në informacionin për rastet e nevojë në Shqipëri, po kë zgjodhët ju, a ju dha disa opsione? Kauzën që zgjodhëm ne ishte terapia për tre fëmijët me spektër autik. Okej, okej. Kam përshtypjen se
Do të mlidhen parap, jo për 3, po ndoshta për 13. Një sans do të mlidhen. Fëmi që ka nevoj për të terapin. E uroj me gjithë zemër. Edhe një detaj tjetër për jetonën. Si them, më falni? Edhe një detaj tjetër për jetonën. Ajo zatimi është bërë mbi një nga çerçafet e shtëpisë. Dhe jo me një lap, po me një lap të buzë, me lapin e Beatrixës. Dhe referenc ka qenë një 5000 lekësh. Po, kështu që... Ka akoma më vlerë. Dhe... Okej, dhe për rastin e pranverës, unë do doja të falenderoja Universitetin Mesdhetar, sepse kam marrë përsi për bursën, që pranvera të vazhdoj studimet. Po, dhe... Të vazhdoj studimet. Faleminderit të Universitetin Mesdhetar, jam shumë i lumtur që pranvera mund të shkoj të studioj edhe të nisi ndoshta një jetë e re të bukur, plot mundësi. Jam shumë e lumtur që i japim zë këtyre kauzave edhe në një program si Big Brother që mendohet është spektakël, argëtim, show. Në fakt sensibilizon sa herë mundet. Mirë, nisim sonte me dinamikat kryesore të këtyre ditëve për të diskutuar së bashku. Kanë qenë një debat i ashpër ai midis dy vajzave, le themi vajza alfa në shtëpinë Big Brother, Antonella dhe Ariola janë përplasur me njëra tjetrën, shohim çka ndodhi dhe pastaj e komentojmë së bashku. Kështë të thonë grinë, njeve da u dukë si i lirë, a kur të në dukë si me me i lirë në kësho? Qa këse e një? Dhe ju thashë unë griju një kafsh. Dhe me thënë ndoshta i dhem t'iku. Ndoshta jetë të menu se na fmite tu i thosh, po mës nga bërtit. Fmite mi këtu brenda nuk i zhen as kush me gojë. Nonën ma përmende! Nuk me informatë për po! Ma përmende nonën që të kurbona për shëndetjen që më the, a ju ka ndo prej gjinë. Ti përmend 24 orë dhe unë të respektoj këtë, shu që dhe ti më respektoj. Po, shaka! Nonën e jeme që të më përtet, ti. Ashtë sa ka bërtitur Antonella. U ti kisha të muzole me më shpinë. Dhe mendoj që është me ato shoqet ati programit tjetër, kjo shoqet këtu që ka përbal, ka hongër vetën më dhomë, për me e bo vetën kjo që është sot. Hajde me mua, hajde këshu e fustanin që është e kelqu. Hajde këshu e fustanin zhenet e tua që është e kelqu. Ti angosh për tjerët për pas tërti kur ti për vetët gjitha gjana ti lenë në banjo. Me brek, me sutjena, me bluza, me shala, me gjithë. Antona, sepse loj e fshikë për katë njësë në shpi. Unë s'ka morë me pasrua së rjolla, kur t'ka më përmenë ty, kur t'ka më përmenë ty, kur t'ka më përmenë. Se zë ju shës ja kam lea brekë. Ky është toni, i jem i zonit. Edhe kjo është i një. Dakor, me ty s'folja, unë e folja me shumë e mi. I mirë, Sabjani, Donaldi, Sabjanin e kishë afer. Hajde për një Sabjani. Sabjani sa hajde për një Sabjani. Se po ma kërështë. Hajde për një Sabjani. Se po ma kërështë kësho. Hajde për një Sabjani. Se mos e ka kujtë që jam ka tutë në. Sa e ullët është që i shkën një vajzë tjetër në ftyrë, në ftyrë, dhe i thot, a menon se ta kam frigën. Ta ndëru një ove, ti që shjetë u pullë, ti e ki prisht falë me në temet sa bjohet me të përtitu na. E, ko ke budalit s'ke. Shko maj. Përdor fen, për me nxerë negativ një person. Unë jam e mirë se besojnë zëtë dhe se falem. Na të regojnë regula, kur për vete janë të mlu me në të, kupton? Ka të bëj me njerës që kanë vujt për me qënë këta që janë. Me marë pozitivja e situatës gjithë, për mu si. Shëf me mëzirë në kapirë. Nuk je, absolutisht. Që ku janë, që marë me rëgullu. Kurë, të palosu në janë. Unë e kam prish gjumin tim, mu që me i bo më njësin 14 vetave. Kam të regu njërzi lëk. Kjo të regon për mu që jesh pedhare që i rritën në malë. Vetëm kafshët zinjën ashtu. Nga maja e malit bjeshkës, jo, prisja por që kam... të gjënë të nëna ime të stani, plus kjo është bekim për mua. E kam të ka... lindër. Këtë zë më ka fali madhe zë. Një person që e ka kalu dhunën, me ardhë me dhunën. Më hapi plak që i kam kalu njëtë. Nuk e di që ka kalu Antonella njëtë. I kam kalu unë 1.000.000% më të vështira se ajo. Fmi, adoleshente, e rritune, e burrit, e ndarja, fmi e të rrugve dhe të rrugve. Nuk i pëlqen që unë jam shumë më lartë me shumë gjëra. Jo këtu brenda, po edhe atje jashtë. Këtu njerëzit janë falso. Këto mendime negative, është, se e kemi një situatë me të që është. Erdhe Antonella të nxjerr mua negative. Se çka ka bëu një vit aty vetëm duke bërtit, s'ka bëu asgjë tjetër. Pjeta bindet. Arvana më mbrëma mund të filloj unë të lutem? Po.
Pikë pari, i kërkojnë diës publikut për skenën është e shëmtuar. Absolutisht nuk kam marrë t'jap një mesaj që unë zihe me femrat. Dhe nuk dua që të paragjykojmë edhe për situata që ka ndollë ndoshta për pa drejtësi në një emision tjetër. Këtu kam marrë me tregu Antonelën e vërtet që nuk është agresive dhe nuk shkon për muzan me femrat. As për një mashkull, as për askënd. Ka kënë një moment shfryrje, sepse unë që kur kam ardhë, kam pa një areol shumë të acarume, që ka hytë gjithmonë në punë tjerëve dhe momenti i parë që ka pas një situatë balë për balë, dhe më thanë, me një konkurente tjetër, e ka tregu vetën se sa agresive është dhe si më ka ardhë fëtyrë të më thanë, a me ndonë se ta kam frigën. Unë nuk kam ardhë për të balë luft me askën, kam ardhë me kalu një eksperiencë ndryshe nga gjithatë që kam kalu një jetën time dhe me ja kalu mirë se funja jemi një familje ndryshe, nuk kemi as nanën, as babën, as fëmit këtu. Jemi kjo familja këtu që jemi dhe duhet përshtatemi me të mirë dhe me të këqija. Antonela, kur thua agresive, e ndjen vetëm ndaj teje, sepse the që kemi një situatë jashtë. Cila është situata jashtë? Çfarë ju ndani ju të dyjave? Kemi një shok përbashkët dhe unë e kuptova që kishte një mendim negativ për mua, që unë nuk e kam sinqerisht, se pavarësisht gjënave që janë jashtë, unë i kam lanë jashtë dhe këtu du t'i njof njerëzit si janë realisht me mu. Unë Ariole nuk e njof personalisht nga jashtë, dhe kur ka marrë ditën e parë, nga që bëra komentin për Kledin, që thash për qenë Ariola që e respekton veten dhe i vend pikan bi i, në situatën me Kledin që u tërhoq kur ishte Beatrixi, nuk e di nëse e mban mend, erdhi këtu dhe më tha, nuk e di, nuk ma mori mendja se do mbështesje. Thash, pse mos mbështesje? Të më jepje drejt, diçka tillë, se nuk e mbaj mend fiks fjalën. Pra, kur sa mba mend, mos e kuj fare. Okej, okay, mos i ka fjalë për bishtit, ishte ky sensi dhe doja t'i thoj Arioles që kur të fusun lavatriçe brekte mia nuk ke nevojë me shku me i marr dhe me i thas se mi ka fut fifi realisht ditën e parë që kam okay, marr. Okej, mos e banalizojmë bisedën dhe të kuptojmë më shumë. Tha, pra, për ta kuptuar, ju vajza jeni kapur me njëra tjetrën. Dakor? Ke ardhë dhe më ke thonë, Ariola, hajde ma mëso lavatriqën, ti kom ka probat, ti kom fut, ti kom lat, ti kom tha, dhe kom ardhë dhe ti kom sjellë dhe nuk ti kom përmend. Vetëm të kuptojmë diçka, se duket sikur debati nuk është kaq banal për lavatriqën edhe për të brëndshmet në këtë rast, po duket që ka diçka më tepër dhe përpiqemi të kuptojmë çfarë është kjo që ju ka mërzitur ju të dyja dhe pse jeni ju kundra njëra tjetrës. A mund të flasë apo na lutem se për emisione të dëgjova që nuk kam ndjek ty po dikën tjetër, kë pas ke ndjek që pas ke pa mua me detaj. Na trego pak të para gjithë Shqipërisë. Stop, një sekundë se do flas vetë. E para ishim kur erdhën fisnikët edhe Antonela doli për shëndeti mamin, edhe unë me shaka ja kom thonë edhe Trikses, nuk të ka nda mami për gjini. Besoj që pjesa ma e dhimshme për një nan është kur e nda fëmin për gjini dhe ja thash në kontekstin mos më mërzit është batut. Kjo e ka kap këto. Unë e ju kam përti djemve sepse unë grim dhe realisht ishim shumë largë njën i tjetërit. Antonella erdhe dhe tha, a mos me ndo që jena fëmijët e tu që po na bërtet dhe ta di Antonella këtu e ta morin vesh gjithë ata që po na ndjekin, që unë e jam një nën që kur nuk ju përtas fëmijëve të mi, jam një nën që nuk ushtroj kur dhunë fëmijët e mi dhe jam një nën që nuk tregoj autoritet si kur unë jam generali ndaj fëmijëve të mi. Unë nuk e di që ka përseptu Antonella me fjallë nuk jam fëmija jotë. Unë e fëmijët e mi i trajtoj si qenje të jashtëzakonshme. Ndoshta dove ju t'inglosi hipokrite, po për mua gjaja më e shtrenjtë si kom njëtë, edhe ajo që ka vlerësoj unë, jo në mënyra se si unë e komunikoj me fëmijët e mi. Antonela e ka nisë që ditën e parë që ka ardhë sjelljen agresive ndaj gjithë banorëve. Çfarë ka me ty? Unë nuk e di çka ka Antonela atje jashtë, mund ta thon Antonela vet, sepse unë me Antonelën nuk jam ataku as edhe një herë. Ndoshta ato Antonela ka pas ndonjë problem me mua që unë nuk e di. Po kjo mund ta sqaroj më mirë se sa unë. Na e sqaroi Antonela çfarë ka që ta kuptojmë edhe ne. E thash edhe kur fillova Arbana që unë personalisht nuk e njoh Fariolën. Unë kam pas bën një koment në intervistë para se të hyja, të Top News-i që më kanë pytë qëfar mendimi ke për Ariolen dhe më kanë një mesaj nga motra jote në përmjet personi që njofi me lune ti. Edhe unë kam thonë, unë s'kam asgjë me Ariolen. Këto janë situata që kanë dojnë jashtë. Se di, unë këto nuk mund nga me ditë. Nuk mund nga me ditë në përmes kujt kanë ardhë mesajë, që është kanë ardhë ty mesajët, nuk e di fare.
Edhe kur ta sqaroj, ta marr veshun e sqarojm këtë muhabet. S'ka probleme. Nuk di. Unë nuk e di. Unë personalisht nuk e di kam këtë punë për mesazhet e tua. Që të kanë ardhur ty prej motrës tënde. Dakor. Pastaj tjetra. Sa për mamin tim, është atë që shenjt, po aq se sa dhe fëmijët. Po nuk e ofendova o Antonel. Po pse nuk është ofendim o Antonel? Nuk është ofendim, ja kam thënë triksë së përmem shtet. Nuk është ofendim. Nuk është ofendim, është metaforë. Flasim me mamën Ariola, po se unë t'nixhova aty, ti m'nixhove mua, m'nixhove. Unë e thash shoqënisht. Ti erdhe dhe e përdore emrin e fëmijëve të mi për mu zonë me mua. Ti përdore nanën time. Unë e kam thirr Angelin. Ti përdore nanën time për mua, nana shumë e shenjtë dhe nuk e banalizon askush me batuta, ta garantoj. Kur kam marrë në shtetë, kam firmuar një kontratë që më thotë, ti, hapsira është në dispozicion temin, dhe sa nuk kalo kufit me cënu hapsirën e tjetërit. Kjo vje dhe më tregon nuk është shpia jote, a i ke prusa në të pëjtë shpia jote. Nëse klipin e kanë prej, dhe nuk kanë tregu që ti më themu, ti ke arë mas meja, unë kam marrë para te e the, dhe une, karrigja është imi, jam the, okej, thash. Jo, jo, thash, në karrigjën e parë, është karrigja jeme. Okej, thë edhe une marrë karrigën teme, se ti thë nuk i ke pru senet për i shpia. Une thash, kom marrë për ati, shatë karrigë, e kom da dhe rion. Nuk mu ka cënue e drejta, se për flasën për gjona shumë banale. A e kupton për sa gjona banale flasën e me ty? A e kupton se nuk ishte karrigja? Arbana, mund flasë lutem? Për fanë të në lehë. Do me thonë, e gjithë zonë ka qënë alogjike. Ti je njëri që hiqës si pozitiv, po ti si e pozitive, po une nuk prekin moral, s'kom prej kërko, ti e ke prek atë dojzen aty. Dakor, ti ke thonë për ato, dhe do të them se publiku e di, ti thonë, une nuk jam si angel që nga tronë punën, profesionin me jetën private. E ke thonë atje, të dhoma, edhe le të nëzirin. Po, ti e ke thonë, o konë edhe fifi prezent. O konë edhe fifi prezent. Une nuk i prekin njerëzit tullë. Une nuk i prekin njerëzit tullë. Dakor, unë s'kom provokue janë këtu, këta që përshep, unë s'kom provokue asë kënë, jo që ti më të mua hiqës pozitive, hiqës pozitive. Karrigën, e këndo. Tregoj pak Angelit si fute këtë për të vonë të rëfimit. Tha këshu këshu dhe unë dola bana debat me advice. Duket besu ty. Zemër, jorë ditën e parë dhe kjorë dhe ke komentu zonkën e Angelit me fifin të lavatricja. Ti kjorë, se unë e kam qenë dhëmë trëfimit. Po shumë mirë, edhe kam bërë debat me të. Edhe kam bërë debat me të. Ku është problemi? Vlaj madhi dikë të zhona. Unë e së të tash absolutisht asë dhe një zhonë. Hiq. Me sa duke ty të djegë puna e pozitivitetit, se realisht e paske shpirtin aqëzi sa fe dhe veshën sonte, kjo e para dhe dyta, sa për fen e dashur Ariola, sa për fen, nuk e di a ka në një njërin ma fetarë se unë këtu dhe beson e zëtë. Nuk kemi në pojme në bakë puna s'kosh. Nuk kemi në pojme në bakë puna s'kosh. Edhe jo me najtë me bërë zojën dëmën një karigen. Ti viktimizosh para gjithë Shqipërisë. Ky është mendimi im për ty. Stop. Ti e keni venin shumë të ujtë bisedës. Dhe une nuk mund të komunikoj me ty. Se flet me mua? Sepse doli një video ku ti jenë dhizja e debatit. Ti nuk flet, ti bërtet e dashur. Unë e bërtas sepse zotin ma ka bërë dërat zonin. Kush nuk e duron, nuk është problemi jem, zemër. Mbyn për profesionin. Po, flasim të gjithë, mund jeni të lira të plisni të dyja. Jo, e ke valonin prezent mund të pysesh, po falnin gjithë kur i ku fifi. Dhe unë nuk jam muslimane, nuk e di si shkojnë regullat, i thash valonit, nuk e di a e kanë bezdi nëse ti bjen kitarës, i thash, nëse mund dëshmë në nëllë se ndoshtë taj bezdis. Valon të lutëm konfirmoje. Po, ki vetë pun vazhdu me kënu. Po, tim se kam punën timen, nejse, unë e bana timen me ba mirë. Dhe nëse vjen të nesërmen dhe më thu ti ma ke prisht falë me mu se ishe në banjë me triksen, për mu nuk është shumë normal. E kuptoj. Jo, i sekund. Është një vjen shumë në respektoj jashtë mase dhe për mu. Për ta mbyllur dhe për... Do lutëm vetëm një sekund, do lutëm. Nuk e lejoj që diskutohet në Big Brother apo asë kun tema e zotit. Ka parë, ka parë, që ishim ne duke u falë është përgjësi asaj dhe nësa ka dhe shfutur në gjuna që gjuna me zotit në mene. S'kam shku mi a përmend. Po, ti ma përmend, e ku e di shane? Po, përmend, asë të ti, po përmend që e të bërtiturën time. Dërko që ke hapu bërtiturën tëmë, më falë. Ajo vinte dhe thonë të antonin bërtisë, dhe oni kërkoja ndjesë. Nëse ti ke parë dhe ke bërë ka stile, ti me zotin mund s'kam punë. Sabian, unë nuk e kam pa në asë i moment. Ariola, kur kam
merdhi të kryt dhe më thamë mos ma prek qikën teme për Angelin, kur po, për Beatrixin, kur po diskutonin. Se të realisht, nëse jep të bezidi, qka vinte dhe thosht, të okay. Bezidi me gjysmën e shpis dhe diskutot zonë atir, e mu. Pak shumë. Dhe gjojmë edhe opinionistë të tanë, se që mendim kanë për këtë situatë me Sjush Vajza, son të mene nuk është Balina, po është Sonila Meqo e cila do flasë tani me ju. Për shëndetje njerë banorve. Sigurisht që instikti im si gazetare dhe moderatore e programeve të nxehta ishte që të ndërhyja, sepse instikti më njëherë për gjetur se ku do të balancoje drejta, vetëm do bëj përdor batutën e kapitanit. Ku më doli tha nga ndërzimi artificial tek lufta në Vietnam. Brenda këtij debati u nis nga një histori dhe përfundoi në një tjetër, gjë që më bën të mendoj që akoma nuk kam kuptuar kush është boshti i vërtet i një ngrënie midis dy vajzave. E para, tani edhe një parantezë të dytë. Flisni të dyja gegnisht, që e adhuroj e dashuroj. Sa keq më vjen kur e dëgjoj të përdorur gegnishtën për debatet të këtij lloji. Këto ta them, se e du me shpirt. Tani, e treta që kam, Ariola është nën e tre fëmijëve. Unë jam mama e një vajze dhe her pas here marrë si më thotë, nuk jeti bosja e botës, edhe në një mënyrë ose në një tjetër, kush është mëm, kush e një instiktin e mëmsis, ka gjithmonë ndjesinë që dhe në ambient të tilla ta ushtroja të ndjenjën, edhe si mama Berë, është nona Ariola, edhe e ka këtë të vetën, unë e kam vënë re dhe kuptoj se jam nën vetë, ti ke tre, unë kam një, të kuptoj shumë mirë. Nga ana tjetër, Antonelën e shikoj që e ka, nuk i vjen nga ky instikt, natyrisht Antonela nuk është nën, por Antonela është një vajzë e cila e do territorin. I pëlqen, dhe Antonela e ka këtë betej territori. Tani, nona është Ariola sepse i vjen instiktive. Antonela e ka sepse është një vajzë që është mësuar me reality, është mësuar me debatet forta, është një vajzë që kërkon vëmendjen e drejtën e saj, ka hyrë aty brenda. Dhe mendoj që është një luftë midis një instikti mëmësor si Ariolës dhe një instikti të një vajze, po, showgirl që do patjetër që të shfaqet. Po me ma thonë kok, ama, e po ja pës gegnisht, për qaj e një gri me njona tjetërën, akoma se kam kuptu. Pyta Antonelën të aty se kam kuptu. Kam thonë gomë të rëfimit, më duket shumë pasen e gjithë zënë, ka më duket alogjik. Nuk ishte logjik fjalia nga fjalia dhe çfarë thoshte. Në mënyrë Antonela, stop. Kjo mbyllet një vajzë tjetër. Kjo mbyllet këtu se un nuk jam njeri që zihem punoj në të njëjtin institucion, a nëse kam një zënë, që dele një zënë në dy vjetë, ta bëj halal këtë këtu, ndërsa për ty di shumë zënë ka. Shku që t'lutë, stop, tregon, me mua stop, me një zënë, me një zënë, me një zënë të rëgove vetën. Me mua stop, sepse unë nuk e kam zakon të zënë. Me një zënë të rëgove vetën. Ju lutem, Ariola, Antonila, Ariola, Antonila, ju lutem, buta. Ti e dashur, Antonila, ti të përqëllim në Big Brother. Para gjykoj e sa të duash. Ti nuk je e a, vërtet se është aktore, nuk e di. Nuk më intereson fare. Atëherë, okay, ju lutem, Sonila, jo, ndryshon perspektiva ime se dëgjoj disa fjalë her pas here që thuhet jashtë jashtë. Jashtë jashtë. Ah, kjo nuk qen ka betej për territore brenda. Mos jemi duke folur për kusure. Jo, të lutem Sonila, më dëgjoj vetëm një minutë. Ariol, patjetër. E kam ndjekur në emision dhe e kam ndjekur këtu ka 11 ditë fik sot që bën të njëjtën gjë që ka bërë në emision jashtë, jo në jetën reale, unë jashtë programit nuk e di. Po Antonela ka thënë që ajo ka diçka me mua nga jashtë. Kemi një çështje të zgjidhur nga jashtë. Antonela mund të ketë ndonjë gjë me mua. Unë me Antonelën jo. Unë absolutisht e dashur, kam pranuar. Të lutem, po ti e ke thënë Antonela, ti e ke thënë që ajo ka një gjë me mua jashtë. Çfarë ka me ty jashtë? E thash. Çka ka? Unë nuk kam thënë gjë të tillë, unë nuk di çka ka Antonela me mua nga jashtë, po unë s'kam absolutisht asgjë me Antonelën. Po thuja, thuja. Është adheu. Po adheu dashur. Çka ka adheu? Se po dridhet goja kur po prezantohet. Mua po dridhet goja. Adheu është shoku im. Po dhe shoku im. Dakor. Ha. Çka ka adheu? Po pra, po çka ka adheu? Po ty sy çka ka? Po çka ka pra? Të lutem, mund ta pyesësh vajzën çka ka me adheun, se adheu është shoku im. Është shoku im prej 6 vjetësh. Është shoku im prej 6 vjetësh. Kemi shoqëri të përbashkët dhe unë e kam njoftur kur kam shku në Kosovë nga shoqet e mia të përbashkëta. Çfarë ka Adheu? Çfarë ka Antonela? Çfarë ka me Adheu? Çfarë ka Antonela? Unë me Adheu s'kam asgjë. Një sekond, çfarë ka? Adheu ne ka pa gjithë Shqipëria, sinqerisht. Po, edhe unë çka ka me Adheu në ne? Që se, nuk e di se çka ke që shkon e pyet për mua çdo herë, çfarë ka. Unë kam shkuar kam pyet për ty Adheu. Po.
Edhe në Top Channel përballë me. Nëse do ta e sjell Arbana Adheun dhe të sqaron. Sigurisht. Okej. Okej. Motra Arione si ka shkruajt Adheun dhe un pata një debat realisht me Adheun, mund edhe ta thirrni me pyet. I thash po pse s'pon flet? Më tha mua sa sepse çka ke me Ariolën, më tha mua. Po pikërisht ti pas ke diçka me mua, unë s'kam asgjë me ty e dashur. Ata mbaroi se ti shoh po im ajo është motra ime normal që do mbrojn. Ç'a thua? Sigurisht, edhe mua do mbrojsh motra ime. Po shumë mirë. Okej, do kthehem pas pak tek ju, mbyllim të lidhje. Me dy lëvizje e nxorëm Arbana, se na e sill pak se me dy lëvizje. U zbërthyen. Për ty a dhe më të bu. Mirë, unë do doja që fjalet që thot Antonella, apo akuzat që ky sherr, ky debat bëhet për një njëri tjetër që është jashtë, për hir të respektit të Ariolës, do doja që të konfirmohesh. Po. Pra, qoftë me disa këtyre dy njerëzve që janë brenda, le të sqarojmë këto gjëra me njëri tjetrin, sepse unë nuk kam asnjë status për të komentuar dhe të përgjikuar, sidomos kur ka të bëhet dhe flitet për një nën. Okej. Nuk e bëj dot. E vetmja gjë që nuk më pëlqeu nga debati është që po zihen për diçka tjetër me fjalë të tjera dhe nuk më pëlqeu as pak mënyra të bërtiturat fytyrë me fytyrë, sepse mu duk si kur ishte gati që të zirëshin në grushta me njëra tjetërën, edhe unë nuk i kam qef të gjëra. Si ke qef të gjëra. Shohem se qarë po flasin, pa ndërhyrë në shtëpi, vetëm i të gjojnë pak. Big Brother, Big Brother ka marrë. Unë e zboj mamin as kuj, zemër. Unë e nuk boj mamin as kuj. Unë e jam alfa, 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 alfa. Arshturri. Po, jam alfa. Se të nasenët i bëj vetë, i marrë vetë edhe i nëzjerë vetë, d'akord? Nive në i bëjnë tjertë. Po, ty po. E vetë e ke thonë. Po, po. Meri batutat të mirë qënë, aksu literalisht. Si ti. Atëherë i bjenë me parë gjikullë e ty për të rindë që i ke në fila. Po, kom tri, po normal, se jam e re, jam e bukur. Ti 25, unë jam 37 dhe jam on the top. Duk nga mo mirë se ti 25. D'akord. Asë një herë s'ka parë gjëmë, je yllë, shumë e bukurit. Faleminderit. Po ja që nuk vlenë bukuria. Faleminderit, vlenë shpirti, e di, faleminderit. Ja pra, Zori dhe Ariola karakterin e vetë. Po, zemër. Hynë debatë të mirë dhe është shumë palaj. Po kur bëhet fjallë për një debatë të mirë, është mirë. Dhe Ariola dhe mirë, qatë lypë shë gjenë. D'akord? E lypë njërin e mirë, e zha njërin e mirë. E lypë njërin e ligë, e zha njërin e ligë. Jam mundu me të respektu. Ti në vojnë pare respekti jokë, respekti jokë ka qenë super i shtirun. Super i shtirun. Kemi vërë regun shtiton. Respekti jokë ka qenë super i shtirun. Edhe është super i shtirun. Mirë, me sa duke diskutime zvajtave do vazhdojnë, do kalonë publicitet, dhe rikëtejme me njërë pasta. Ju mos arroni të votoni për të preferuari tuaj brënda shtëpisë Big Brother. Të shojmë se cili do tjenë tre më të dashurit e publiku. Qëndroni me ne. Tone kanë bërë dhe vitës tash, ti se ke bërë kur një, pra ndaj zdi mu s'il. Kishon bukur, se të kisha që kutra që të bërë. Qa kanë bërë, nuk e din asë një asë një shqiptarë. Aso ka asë që është kam intereson. Jo, po nga që po komenton. Asë që është kam intereson. Nga që po komenton, se shati i gjëllin që më para gjëkoj për famen nga ka marë. Po e pas këni pas në në zemër gjithë komentin. Fare, fare. Jo, unë e përkundra zi dola dhe zotë. Po kur e pashtë të qëfarë nivelli je, ira shumë pishman. Ira shumë pishman, po mund t'i bje pishman, o shumë e natyrshme që ti se një fatë tjetërën edhe me prezentën e vetë dhe se si prezentohet, le me kuptu kush është. Ka, është tepër e thjeshtë. është absolutisht tepër e thjeshtë. S'ke të reguar, as i gjatë tjetër vesh se atakim, edhe nivell shumë t'u ndajton banorve. Të ka thonë, dje, Sara, shush je i ke thonë, bëllë, bëllë, mos e bëtë madhe. Dhe me thonë, ty të thu e shnet, ti thu e tjetërit plash. Shtu je? E, ja, ta së qëro, se si e këtu t'i kur plash. Kur ishe keq me që u fikën drita. Të pyta Antonel si e, se bolë mëse bëtë madhe. Po, pra, mëse bëtë madhe. Nuk të vekesh.
Jo, nga që s'kam qef që t'ju përfshij, me u mërzit edhe jo, jo për ndonjë motiv tjetër. Jo, jo, nuk ka lidhje me përfshij, thjesht pyeta si je, nuk ka... O, shifte si isha. Shpirt aty, në situata që ndodhe... Ashtu si që kjo anë dhe ti të herë, unë t'vi thumë në, po të po të njëpoj në situata që... Apo harrova se fletari u lanë vendonin, se ti e vogël për të. Antonio, për muaj, Sara, është shumë arritu në sesate. Ka të reguar respekt. Ka të regu koherent, mrema. Edhe drejt për si drejti në ekranin e Top Channel duke dëgjuar ende dy vajzat që janë duke debatuar me njëra tjetrën që nga fillimi i programit. Ndërkohë që unë ju kujtoj ofertën e digital për të gjithë ju që të shironi që të përconi një abonim të plotë së bashku me dy kanalet, Big Brother 1 dhe Big Brother 2. Oferta është 9600 lekë, kështu që vraponi sepse është ofertë për festat e funditit. Ju lutem më mundsoni tani lidhjen në shtëpinë Big Brother. Planove, po nuk takon ty, ti je një, ti je një. Kur të pyetën tën me radhë se si e mendojnë, a janë pozitive apo negative, atëherë edhe ndoshta mund ta marr për ballë. Ndoshta edhe mund ta marr për ballë që kanë negative. Se mos ishit pak fjetur, ku është problemi? Turbulencë. Po, atëherë vajza jam sërish me ju, e shikoj që po vazhdojnë debatet me syh, besoj do të keni mundësi të sqaroheni edhe më vonë për situatat tuaja. Do të ndalemi tani tek një tjetër diskutim që ka qenë gjatë këtyre ditëve në shtëpinë Big Brother. Faktikisht ka filluar më një herë pas spektaklit të shkuar. Ka qenë një debat midis Angel dhe Sabianit. E shohim bashkë dhe komentojmë një herë. Sabiani sot kërkoi llogari dhe u ndinju dhe nuk la Allah pa thënë, vetëm son thash mendoj që ju jeni grup. Umërzit Vushi se Vushi nuk ka hënë. Nuk e mora vesh zonën, se i kam shoqë, i kam motra. E pyet Erbana kush janë grupet aty. Përmendi Ariolën, Ilirin dhe Monikën, pastaj edhe Sabiani, edhe Sabiani. Që këtu nuk ka grup. Mund të rrimë dikë që ke një njerëz që ta ngrenë humorin, një njerëz që të shef me respekt o Vushi. Ky grup që po quhet jashtë grup dhe brenda grup, ky grup mua më pëlqen sepse më shikon sy, se shumica këtu kanë py për gjërat që më kanë ndodhur në jetë, është e vdekme që e kanë bërë gjasme, unë po interesohem për ty. Ekziston një grup që janë ata të katër që mendojnë dhe veprojnë njësojnë. Ato i bëjnë vetë gjërat ashtu si janë të favorshme për Ilirin, sepse e dinë që nëse ato nuk do jenë në mbrojtje të Ilirit, ndoshta dhe Iliri do i braktisë ato, ato për krajin e dikujt të duan. Sepse ti e mbështet gjithmonë dhe kur s'duhet Ilirin, dhe për gjëra që ndoshta ti më ndonë ndryshe, dhe për situata që nuk të takon. Ti si ka që kujdesh për diçka ti që mos prishësh relata, ti thua nuk kam asnjë mend. Ruajmë relata. Do të mua nuk më bën të mos e kuptoj asnjë kushtosh mendimin e Sabianit. Ajo vajza nuk e pranon, ajo çasta ajo. Se ti për mua ke fol pa njohur mua, ke thënë ai është një soj si Ilir, do të them krahasoj mua me Ilirin, sepse ti për Ilirin kisha atë. Janë të dy një soj, Sabiani sillet ndryshe. Po flet më në fund Sabiani, mbas 50 ditësh. Në fillim kur u hap sa kush mendon që do dalë. U pyet Ilirit, tha kam dy emra, po them njëri që është Enxhi. Po ti Sabian, ti nuk do të përgjigjem, jo përgjigjem, Enxhi edhe ti. Po s'mund thosh kod, ndërkohë që ke thënë emrin tim para 10 milion shqiptarëve, duket sikur ti do dhe insinuon që do dalun. Jo tha po Sara është me pijemin. Që sta kusht. Po mos tani ndodh ashtu më. Po që nga Kosova çunat kanë mbështetjen e Kosovës. Ti rrij ku ti vetëm ke kontravers, ti vetëm. Po nuk bën. Me ty nuk bën ndonjë muhabet, se ti çapa, ti çdo gjë justifikon. Çdo gjë që vuaj e di. Ti realitetin ton. Kam thënë më njëherë se ti ke këtë gjë. Po atë më thamë, vajti truni që ti mos thoj që kam ndiksion me nga ky. Ndoshta s'është i njëjti me atë që ka Iliri. Sabiani ka një mendim thjesht nuk do ta shprehë dhe do të jetë gjithmonë okay. Ta të tërë kanë nominuar mua ditën e tretë, e dini këtë, çupa. Të tërë ta, shkoj të tërë. Nuk e di. E kam pas problem. Po nga përmend një herë, e di e ti se si do dilë ai unë ai pari, i dyti, ai treti. Na pas ke blesur ti. Sa ke parë ti? Kishte menduar te që do dilë ai unë. Kaq peng të pas kam ngelur që ti ajo maci e zez për mua. Nuk jam unë askush që të përgjigjem për këtë gjë se vetëm Zoti e di. Ja pas ka prish dhe planet i madh i Zotit edhe kësaj. Mua këtë gjëra më të rënda zemra ime. Shumë sipër plas. Don të kërkova fal. Njerëz që unë sy për plasin. Ti ti për mua çulaje. Po çulaje. U kam rritur fëmijë si puna jote. Ai zgjedh, ti japi përgjigje boshe. Ti mendon se di shumë, ke intelekt, nuk thon njerëz shumë e zgjuar, por ke një tem tjetër që ti thua, di unë dhe se di asnjë tjetër, dhe ke një nerv dhe kur thapet ai nervi kështu ty më çupe ta ti të bëj para. Tani, a e dha përgjigjen nga halli se u zungusht, që të mbuloj atë opinionin që unë kisha, nuk e di, por në fundu përgjigjë. Dhe mua më ka vrarë kjo gjë që Sabiani s'm ka dhënë përgjigje. Mua më lind e drejtat mendoj që Sabiani ndikohet nga opinioni që Iliri ka. Pasi dhe një një zërë në bëvajnë të bëvajnë. Klasë.
Ku ishin një me Zeza? O Sabian, ti nga tronë Zeza të opinionit. Zeza të opinionit janë dy gjëtë ndryshme. Arbana Sabiani ka një problem shumë manë që më minti që të në tonë t'ja thuash opinionit, Sabiani është absolutit të pranu dhe në zefët. U ke pasu një debat me mua që e ke marrë pa që në zefët. Ska patu debat, Sabian, sepse ti thua kot, unë të pyta, pëse se e A po gjendë diskutuar edhe me këtë mjekun edhe me këtë të vezën. Tapi debatin pas debat. Këtë mos e ngatro fare një. Do të ngatrojun pastaj. Këtë mos e ngatro fare, se s'ka lidhje fare. Un jam Angel, kam marrë vetëm vetë time. Ky është arbri ka ardhur me PM-in. Tani çështja është kjo, un doja Sabian, jo. Un kam vënë, që ti kur të preket. Po fare kishe dhënë atë. Sabian. Atë intervistën aty brenda kështu. Ti kur të preket interesi, un jo shumë mirë ty brenda. Kur preket interesi ti kalon komplet në një person tjetër që unë nuk më duket i njëjti person që shikoj gjatë gjithë ditës. Ku kaloj? Dhe ti që ta ruash mirë marrëdhënien me të gjithë, ti fut një përgjigje boshe që është ta thash emrin kot. Jo vëlla, ma thuj tamam se ma the emrin, nuk e pranoj ta thash emrin kot. Ma thonë mas 2 javësh. Atëre, mora sqarimin pse ke bërë kaq të madh. E mora sqarimin, sepse atë pse ke bërë kaq të madh? Sepse doja të dija nëse ti ndikosh nga Iliria apo vetë se ajo që ndikon tani pse do të bëj dorë? Po, ulova mbas 2 javësh këtë gjë. Atëre, pse do ta bësh dorë? Doja ta dija çatë ditë. Kjo ishte diskutimi. Po, mbas 2 javësh tamam, si do të kemi detaj. Po, pra mbas javësh, pasi mbas javësh ti më kërkua dhe arsye pse nisi debati dhe sa mendoj. Sabian, nuk ka një grup me ty dhe Ilirin? Absolutisht që nuk ka grup. Nuk ka? Jemi thjesht shok, jemi vëllezër. Okej, Arber. Mund të them. Jo, Ilir. Atë mos përdorin fjalën grup. Përdorin një dhe emri im, unë mendoj kam drejt flas, nëse lutem fol Arber. Jo, Ilir, sepse gjithashtu mendoj që Sabiani ka dhe ndonjëherë të drejtë të flas vetëm pa ty. S'ka fol me Ilirin. Doja thjesht të përgjigjesh diçka një. Okej. Sigurisht mbas Arber. Unë mendoj që sigurisht brenda një shtëpie ka një grup njerëzish që ecën më shumë muhabeti, që bashkohen më shumë mendimet. Të këtu nuk ka asnjë gjë të keqe. Fjala grup nuk nënkupton gjithmonë efektet negative të fjalës grup, se ju nuk keni grup dhe bëni ndeshje boksi. Ju jeni një grup njerëzish që ju hahet më shumë abeti dhe rrini me njëri tjetrin. Siç i hahet atyre. Eksakt, patjetër. Dhe atë që po injo. Ka vetëm një diferencë mes grupit ton dhe grupit që ne themi, që nëse dikush nga grupi jon mërzit apo ka debat me dikë, nuk është që i varturin të gjithë pjesa tjetër. Më jep dhe 30 sekonda. Mbarova, kurse nëse preket dikush nga ana tjetër, nuk të flet më asnjë nga pjesëtarët e tjerë. Do thon as mirëmëngjes. Më jep vetëm 30 sekonda, se nuk mbarova. Kjo është e vërtetë. Është e vërtetë fakt. Nuk është e vërtetë mirë. Nëse Engji më të lutem. Ta dëgjojmë Ilirin. Në qose Engji parajykon këtë gjë, qëfar duhet të them unë që vi komplet nga një shtetë tjetër ku në Shqipëri nuk kam as një loj misie maskën, dhe këtu janë prezentuar miqe, shok, me 10 vite shoqëri të përbashkët, me konfidencë, me afinitet, janë gjetur këtu brënda, unë qa duhet mendoj? Ati që ke mendoj? Unë qa duhet mendoj? Grup. Okej? Kjo është e para, kjo është e para. E dyta përsej përket Engjit, unë mendoj që para gjykon shumë gabimisht, sensibilitetin një artisti, me një background tjilë si shërë Sabiani, dhe automatikisht e ofendon. Se ka ofenduar, se kam kërku mendimin? Jo, Ilir, mos e transformo. Unë kam kërku mendimin e Sabianit. E ofendon ku i thua ti ndikosh nga Iliri. Jo. Sabiani. O, Ilir, po më fa, që Ilir ka talenti me ndikimin, më fa. Urba, në të dytë njëti ne, për Ilir të kuptoj përgjigjen se ta e mendimin. Ilir, vetëm se... Të bëjmë ta diferenca, ju aty gjykojni të gjithë për atë që bëni brenda shtëpisë Big Brother dhe realisht, edhe pse kërceni, këndoni, aktroni, pikturoni, ju gjykojnë tërsisht për tjera gjëra, do me thëmë mos ta përzien karierën, talentin, me ngjarjet brenda shtëpisë. Jo, gjëja ishte që nuk ka nevojë Sabiani. E kuptoj, po se kuptoj pse përmendë që artisti Sabiani, talenti, background i Sabiani, për çfarë? Ka një mosh shumë të madhe që të ndikohet nga unë. Moshën e kemi thënë edhe stërthën që aty jeni të gjithë të barabartë. Gjithashtu. Okej. Sonila. Ne do t'i marr pak me radhë, Ana, po nuk do zgjatem. E para një herë Engjit i shkon një merit, sepse më në fund e bëri Sabianin me nerva. Nuk e kishim parë. Sepse
Ose Adrian, ndonjëherë, ca gjëra që na ndodhin në jetë ose në profesion na kthejnë profeci. Ti mbash mend për atë, këtë mare, këtë lë, me atë ngjumin. Dhe të është bërë pa koka, edhe ti këtë marrësh, këtë lësh, ashtu, e dyta kjo. E treta, që ke një del diplomatik, e ke, që do të luash në zonë të sigurt Sabian, në sensin që do t'i është komoda aty, ku je, skepse. Mund t'i një vogël? Po, Sabian. E kam gjithmonë nga besimi fetar, të rishën. Si, si? Nga që ka filluar besoj shumë edhe të rishën vetëm nga besimi, t'i është të jam sinqert për të. Bravo të qoftë. Kjo është, nuk kam qenë këtu para 7-8 vitesh. Shiko, kjo të bën njeri. E mbuloj pak. Njeri me një të madhe, nuk ka të bëj. Tani, naturisht që besoj që ti bën një loj, dhe kur them loj, referohem vetëm Big Brotherit, nuk kam parasysh asnjë intrigë apo skem tjetër, jemi brenda Big Brotherit. Naturisht, për hir të një përvoje jete më të gjatë, edhe për shkak të besimit siç thua ti. Angelin e shoh shumë genuine. Angeli, më duket aty për Angelit i vjen, e thot. Angeli nuk ka, as nuk do të bëhet diplomate, as nuk do të veproj në zonë komforti, as nuk do të jetë e njërit grup apo e njërit grup. Angeli, dhe çfarë ndodh? Mua më duket sikur ndonjëherë Angeli, kur ju nxjerr juve nga binarët, më duket sikur e ka betejë me veten për të dëshmuar atë që është. Sepse ndoshta Angeli ka një imazh të caktuar në profesionin e saj etj etj, dhe ndonjëherë është betejë e Angelit me veten. Dhe Angeli bën mirë ta vazhdoj këtë deri në fund, se më thon të drejtën ju nxjerr gjithve nga zona e komfortit. Edhe ja del. Pa gjykuar kush ka të drejtë dhe kush gabim, ë? Jo. Pa gjykuar kush ka të drejtë dhe kush ka gabim në këtë rast. Pyetja që unë kam për Sabianin atë ditë, nuk ka qenë për të nxjerrë të keqen e Sabianit, ka qenë sepse realisht nuk po arrija të kuptoja nëse Sabiani e tha emrin tim, sepse e tha dhe Iliri, apo Sabiani ka një pakënaqësi apo një papëlqim Kashimi, që unë doja ta dija pse të mos e thot. I thash, shumë e lumtur janë që më the 5 pikat pse ke thënë emrin tim, që mund të jenë gjëra që më mërzisin, se sa të më thuash ta thash emrin kot, sepse atë ditë po të bënim një vijë logjike, nuk është që isha unë nga 10 vetat personi që vërtet Sabiani mendonte që mund dilja, dhe kur i thash, pse the emrin tim në fund pasi vendosi, tha se s'kam të afërt, i thash më fal pse ti Sara ne ke të afërt, se me mua ulesh pi kafe, bën muhabet, dhe tha emrin e Sarës nuk e thash se Sara ri me pijemin, që prapë është një gjë që nuk është arsye tim, kështu që unë doja të vërtetën, sinqeritetin pas ka. Arber, si shikon ti? Shiko, unë e thash, pavarësisht se aty Sabiani i ri me Ilirin, edhe sikur ndikohet nga Iliri, ndikohet për shkak sepse kalojnë shumë muhabete bashkë. Dhe ndikimi nuk është gjithmonë negativ. Pse duhet mendojmë negativi? Ka edhe ndikim pozitiv. Dhe kur rri 24 orë me një njerëz që të ecën muhabeti, është normale që të ndikohesh nga banorët e tjerë. Por ajo që të doja unë është që secili të përmbajë që në vendimet që merr, në nominimet që bën, të mos marri me vete edhe ndikimin e palëve të dyta dhe të treta që janë në shtëpi dhe realisht të vendosë gjërat ashtu siç e mendon ai. Pra të mos harrojmë gjatë gjithë kohës duke ja kujtuar vetes që ne kemi mendimet tona, duam të bëjmë atë që duam ne, është loja jonë, është Big Brother jonë. Ka thua Donald mendon që në fakt ka ndodhur. Iliri ka thënë semi, Sabiani semi. Pse? Se ta shpjegoj më vonë. Si që rast i Angelit është po e një taj gjëra. Ajo është gjashtë i të arbër është pikërisht taj gjashtë. Ashtu si që ka ndodhur kur keni bërë 7 nominime ju në drejtimin tim. Si? Po, sepse kemi menduar njësoj. Po, pse ne s'kemi drejt mendojmë njësoj. Jo, debati ka qenë me meje dhe semi, ti, personalisht. Me Sabianin, s'kur nuk kam pas asgjë. Nuk ka lidhje fare, nuk ka lidhje kjo gjë fare. Jo, ka lidhje. Jo, unë kam dhënë nominim dhe vetëm. Ka qenë apo jo, se ka s'ka lidhje, unë e ty gjithat vazhdoj. E kanë ardhur 7 persona nominim drejt Ilirit. Po, nuk duhet më persona. Personi që ti ke... Nga Donaldi, jo. Jo, asë njërë Donaldi si ka marrë njërë të krevatave, ka thënë presi për gjetet e mira, delet, yuat, universitet, shajistë. Edhe ju keni patur një debat fort tema, të cilin do të shikojmë të përmbledhur në pak minuta dhe diskutojmë bashkë. Kam fjallë për Ilirin dhe Donaldin. Monika thoshte, nuk po zihem dhe nuk po sulmoj Donaldin dhe nuk po kontradiktohen sepse dua të bëj aleancë. Unë jam një shtet i pavarur. I pavarur pra, i pavarur. Sidoqoftë ke një lloj preferencë. Unë s'mund të hedh poshtë diku që ka një mendim si imi sepse i bitet poshtë mendimin tim. Pikërisht. Pikërisht. Unë vëshë i ban një qendrim neutral, ambasadën e ke te vendi i atij o te vendi im. Vazhdojnë mohojnë shumë gjëra edhe i devijojnë dhe i transformojnë. Unë ta kam thënë se ishte kështu, po s'ta kam thënë për atë se kjo kishte atë kod palidhje.
Nga një mu mos më duket e drejt asgjë që thot i Liri dhe Donaldi. Pare, asnjëri. Në çana jam atë momentin? Je neutrale. Neutrale. Unë 90% të debateve të tua, deri tani flas, i kam parë pro Donaldi. Unë dhe Ardialin nuk kemi ul kur të diskutojmë se me kë do merremi, kujt do ashtu. A dat mendimin? A dat mendimin? Ashtu me këtë se jam ulur të merrem se kush na pëlqen. Ne nuk mund të rim të mos diskutojmë, të mos qeshim të mos. Jam vetëm me Angelin plot. A leat mendimi po. A leat mendimi. S'kam diskutuar ndonjëherë me Angelin, këtë do nominoj, se jam bledhur ndonjëherë me Angelin në krevata për të folur. Ku i gjeni këto terma të aleat mendimi? Kam rënë në ide. Aleat, vetëm se ti mendon se është aleanc dhe thjesht për ta zbutur fut fjalën mendim. Jo, nuk mendoj, nuk mendoj. Shpikur terma të vjetra. Kush janë ato që kanë shpikur pikpyetje, ma thuaj. Ato që shpikesh, shpikime seksuale, ngacmime seksuale. Ja termat e mia ekzistojnë në gjithë botën. Pse përmend kur unë të kam kërkuar falje dhe jam dhier keq për atë gjën? Do të viktimizohesh? Këtë bën ti viktimizohesh. Ju keni aleanc krevatash atë. O Donald. Aleanc pemësh dhe nominimesh. Ku është e keqja? Jo, po aty atë unë shikoj që janë. Është e keqja e eksaj gjë. Jeni grup lago. Ne dikush problemi jon. Ti e thua një fjalë edhe juve, të tjerë vetë. Thua një fjalë dhe të rriqesh shpirt. Un jam me i mirë. Po jam dhe ne ty. Po nuk jam. Po se thua se nuk jam me mua. Ti nuk jam me mua. Sigurisht taksixhi thoi Pipit. Unë me këto këmë an buk, jam Dhe njeri këmë të mija me gojo, o njeri. Nuk mendoj se ti. O njeri. Ti ta përdore shumë i situatën dhe ti e përdore shumë i ratë bajsë. Se ti të shkutohet me mecë. Ke frikë në lama ime? Jo, ti me gojo ndo ashtë bukë. 7 persona keni folë kundra me një punë. Kundra te që do eliminojmë i mirë? 7. Bora, unë video për dole ti. Nuk është alatë. Ok, mirë. Dyshon e produksioni. Dyshon e produksioni. Sma hanë fare. Bore, di që sta hanë. Pa tjetër, pa tjetër. Se nuk jam shumë asë për produksionin, asë për ty, asë për gjithi. Se është folur për Ariole, për Sabiane, për Monik, katër veta. Edhe po them Monikën kam rezervat e mia. Kam parë busqeshje me Donaldin ndërkohë që të ndejmë fërkonte mua shpatën. Hande pirane me bisë si krotë që jeni bosë si veshti i thallop si në gjitur ka për dukri. Këtu full pali dhe u loqë shpër vjetë morë. Po pjetë, nga bjuta të duhet tine, po. Ha? Nuk nga bjuta të duhet tine. Jo, me bro, po bjetë. Mirë, nga të kemi grane, nuk gra, nuk gra. Nuk jam konteksti grane, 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 nuk jam konteksti Sabioni fol për vetëm e vet, po zakonisht njerëz të mbrana më kanë thonë se Sabioni nuk është Sabioni, po është i lirë. Specifikoj njerëz që janë grup, mos u shqetësoni për nuk jam. Ti je lojtar, pas me Monikën dhe Sabioni. Çfarë po bëni si ndërsmit e dheu? Po si përse gjen atë do çake parë. Çfarë kanë parë? Atë pemë, jetën e mirë, të butën shau që do të jesh ti. Një ra, ke çatia, çfarë ke? Un pa shikime bëj vetëm për veten time dhe për këmbët e mia. Po ju se po parashkon atë për ne, po thuni në grup. Pistu Donaldi fat më për mas. Jo, jo, jo. Është vendim shumë i rond. Kam thënë për momentin. Mund vjen mirë se ti ke ndryshuar pak si njëri, se kur i na hi na ke thonë unë s'moj më ardhi, jo. Unë s'moj më bëu për juve. E, në momentin që ka Antoni Ramë Redioni, ke bëu tur komp duke të shkuj kimë shku mi fole mi mor nga vetë me mbrojt në kesëve në dëmir. Edhe Valoni me gitarë apo ishte mos i lirat i dur se unë të vëmë hunger. Japshë më hunger Valoni ditën e botë. Me mua bëdhë mos e tall. Me mua bëdhë mos e tall. Unë me ta bëdhë. Jo, shpirt zero. Zero. Se do të trunin për tall. Nuk ke shak. Po e lot shumë të bëj lot kot. Si me njërin si me tjetrin. Tema kam shkuar unë ti hap nata. Nuk kanë ardha ta të hapin tema me mua. Bëj loj fjalën se na lodhe nga truci me mëngjes po. Mos pa bëjmë dorën ashtu gjigant, legjend, ombret, operandor. Ti më flas shumë burrin ti mua. Po, ora, po, sepse nuk përmendet ajo gjë aty te ti. Nuk përmendet një gjë që ne kemi falur dhe kemi dhënë dorën. Ora, kemi dhënë dorën. O Robi, thash mbyllë muhabetin se ta shpjegova. Se e përmendet. Se e përmendet. Se e përmendet. Se e përmendet. Se kërkove se se ne kemi falur pra, gjë do të kemi kuar falje. Kush është burr? Mua më bit jashtëzakonisht shumë që njerëz që këtu brenda kanë ardhur të njohur, të së njohur prej vitesh, me misi, me konfidencë dhe bëjnë sikur janë, sikur s'njifen, sikur ose i kanë ardhur tjerë me postë nga jashtë. Atëherë ky është një debat që ka përfshirë pak edhe të gjithë banorët e tjerë, kështu që në diskutim do doja që të përfshiheshit pak të gjithë, ha? Është një debat grupesh në shtëpinë e Big Brother, kështu duket apo jo Donald? Po, është një debat grupesh, fjala grupe ka dalë që në fillim që sikur kam qenë me Semin, gjë që ti u çuditë pak që në fillim çfarë të keqë ka. Do të thonë ti se ja të flas të lutem. Treshe super e kolauduar. Se folët të dy bashkë me Sabian, Sabian ata. Super kolaudo. Edi, edi. Ja të mbaroj zemrën pastaj. Okej, zot. Edhe
Që në fillim fjala grupe është pare keqe, doja t'ja thoja edhe Arbrit të gjën, që tani thuhet sikur nuk ka asnjë një gjë të keqe, rrin njerëzit me njëri tjetrin, këtu ishte kuja, domethënë për mua Semir, ndoshta edhe Kledin. Jan grupe, shikoni çfarë po bëhet, grupi që pse të gjithë kemi ardhur vetëm këtu, ç'është kjo gjë kështu mor xhan. Më li të flas valla, po, një sekond. Thjesht ndavi, ikë largo. Po një sekond, o Sabian, si gjithë nuk janë. Sabian me kë ka qenë me kë? Ka qenë me ne, shoqëri me ne, ishin si katër vëllezër, po, por unë nuk preferoja të rija Ilirin ambrava, se nuk i ri njeriu ambrava, Sabian. Jo këtu, as jashtë, as në jetë, as vllai tim. Jo, njeriu ambrava, i ri vetëm vetes tim. Ku dinë një semin? Po, pra. Jo, jo, semin e për krau, në mbështetë. Ka lutur ty të rish nga ambrava. Asnjëherë, ti s'ke lutur të tjerët, asnjë me makarona. O, do më lini të flas tani. Ike vetë se ishe komod në atë mënyrë. Po nuk më lini se ndoshta duhet të flas sik, se keni frikë. Ti themi aty gjëra. Ti themi aty gjëra asnjë. Po pra, di që s'keni frikë, po më lini të flas. Ja dy gjëra, siç kam parë unë. Po pra, frikë. Po mirë, më lini të flas atë, çfarë do ta them. Okej, dhe situata ka ndodhur që unë. No, zot, më lini të flas. Flasë sakt. Ma ti kani, so, më li të flasë. Ha, më li të flasë, më li të flasë, të lutë. Më li të flasë, se di më që flasë. Donald, që da shkoj në ata me më li të flasë. Polja të të fjallë, ama. Lërë një mora, ama, të flasë ato të fjallë. Hajt, Donald. Oke. Ja, ta e shmendime. Oke. Ndodhi që situata ta dhe ty përgjigje, se kam përgjigje për gjithu. Ndodhi që Iliri u prek gjithmonë nga një gisht dhe ndodhi ajo gjë e madhe, ndodhi që unë egzagjerova dhe realisht i kërkova falje Ilirit për atë fjalë që i kam dhënë. Dhe situata ndodhi që unë ndan grupet, unë kam qenë vetëm me Semi, me Kledin, Fifin, Granitin që ishin, të gjithë shkonin mbas Ilirit, Iliri që ulej si plaku merre dhe gjithë ishin ambrapa, gjë që unë s'kam për ta bërë kur me ty atë gjë. Prandaj Sabian, është përgjigjja pyetjes tënde që pse unë ndave nga ne? Ti je i sigurt për këtë gjë? Dhe varet ti shikoj bra. Dhe ulemi, okay, ulemi që aty ndahen grupet, ndon krevat. Donald, apo thua që Sabiani i shkon nga mbrapa Ilirit? Patjetër që po. Dhe dhe ndodhi krevatat, ndodh që Sabian, ndodh që Iliri është ajisti, duhet të jesh një hapër para, ndodh që u dali preferuari, Iliri thotë pse se diun se si funksionoi këto reality show, kam 7 vite eksperiencë, kur unë e di plakun që ti je me laps letër dhe këtu do dalte kartolina. Ja, gjitha gjërat rrjedhimisht të sakta. Unë s'kam bërë as edhe një hap kot ose bosh me ty. Kam gabuar vetëm një herë. Dhe gabimi im ka qenë që unë të kam prekur tek familja sipas teje me termin ngacmim seksual. Dhe ti e përdore këtë gjën fare thjesht në një debat që nuk të desh që ta përdorje. Pse okay. Bërë? Se okay. Pse ta përdorje? Atë ta kërkova. Ta dëgjojmë dhe Ilirin, Donald. Do ta dëgjojmë dhe Ilirin. Dialog me ty s'bëj. Se të dëgjova. Po, vazhdo, vazhdo. Të dëgjova. Atëherë gjë gjithë ky maxi bisedim që u bë, që u pa në klip ndodhi vetëm për shkak të një fjale ose të një terme që un përdora për Engjin. Po. Termi ishte aleat mendimi. Po. Sepse nga që ajo thotë që un jam neutral, un shumë thjesht i shpjegova gjën që ti mund t'jesh neutrale, po mendimi yt të qënë drejt Donaldit. Me fjalë, aleat, mendimi për mua është kjo gjë. A e di që Engji ka thënë, a e di që Engji ka thënë në lojën po ta përapri, ju do ta shikoni edhe në klip më vonë, që konkurentin më të fort në shtëpi shikon Donaldin. Rival. Rivalin më të fort. Rivalin e vetvetes? Po. Klojës këtu. Vetvetes, të nënë? Po. Klojës këtu brënë. Kështu që si mund t'jem aleate? Ajo është problemi jo, unë atë nuk e di që a thua ti në për klipet e tua. Unë shikoj vetëm nga klipet që dalin aty, Engji. Se qa fle ti, atë atë, unë shikoj... Pa një ave Donaldit në Prime, që e ke bërë në njërë pytjen vetjes pësa jo gota nuk zijet me ty, ose pëse nuk përplaset me ty, se ty do të të bëja leatë. Dhe unë e kam digjuar dhe e pashtë të gjën, shkara zi atë dit, dhe e pysë Monikën, ke thënë atë dit, gjatë live-it këtë gjë, doje t'a pysje Donaldin, apo doje t'ja fusje në mëndje Donaldit. Dhe Monika më tha, nuk e kam thënë në kuptimin e keq atë gjë, e kam thënë që ju të dyjeni si aleat. E kuptoj. E kuptoj. Monika, a ka në shtëpi dy grupe? Arbana, po mos, a një s'pora pare, nuk nominojmë një të temë, ja, pritë do rithejmë, Ilir, t'a pysë pak. Nuk flasim kur për nominimet, nuk flasim kur se këtë duam të eqim. Ta Arbana, unë nuk e di se si mund të më shikojnë banorët e tjerë, unë di se si është Monika dhe absolutisht nuk kam pasur grupime, asë nuk i shkoj Ilirit në mrapa, asë nuk i shkoj Donaldit në mrapa, sepse kam një jetë që ja kam dalë vetë dhe nuk kam nevoj farë, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, nuk kam,
kjo gjë, të lutem, të lutem, ju e pat edhe nga klipin, unë Donaldin realisht kam pritur ta kem një mik shumë të mirë. Dhe qëfar i të Donaldin? Qëfar i të? Kur Donaldi Donald. Po qesh me ty, po luan të afrohet. Po pra, po së thash gjë. Qa më the, që ti nuk, unë nuk kam konsiderat për ty, ku unë dhe pjemi, kanëm që i ditë në bashkë të bëjmë për qeshur, doa tri me ty të putë për qafoj, qa më the, ti nuk kam konsiderat për mua, pëse, vetëm sepse unë nuk dajtë të njëta mendime me Iliri. Jo, mund të vërtetoj tjerë zakonisht mirë, kur ne fillojmë dhe japim votimet atje, dhe unë jam e bindur që unë kam votuar ndryshe, ky ka votuar ndryshe, Sabiani ndryshe dhe Ariola ndryshe. Por, okay. Në qofë se unë kam një mendim të përbashkët me Ilirin, kjo nuk do thot që mua më bën gru. Okay. Jo, unë kam mendim. Ok, dua të dëgjoj pak të mendimin e PM dhe Dag, si lutëm? Unë mendoj Arbona që këtu mrena nuk ka grup, është shumë e sinqirt kjo, mua vetëm shkon me donordin ma shumë, për shkak që jena dhe një mush të vaj që njëjtë, edhe kena, prapërsisht dhe kena sensin u murë dhe kena të njëjtë, mua dhe dhe që më pengoj fokët i lirit që tha ju i shkon e donordin për masë, që është absolutisht e pavërtit edhe shumë pali dhe që ka fulli njëri. Dhe sa po thot a i për Sabjanin, që më së ta themu për ti? Po që nuk ishkaj, ta shumë me po nga e ti për me ato, ju me mu. Unë e po thot që ka ti ke ka bunë nga për me mu. Qa keni ju me zveti në të sajnë të tue, të është në orë që nuk du me dita, njëra. Edhe që ke më pengoj fokë, ti për që këto zakonisht njerëz mënojnë që në ndikuan, po nuk jam tip si ndikuan api fjallëve, po fatkecësht jam ndiku pe vepra ditëve të fundit, edhe zakonisht do njerë se u pa dhe në vitës, zdo banor të orë nga thumë shumë, Sabjani full për Ilirin, Sabjani për Ilirin, zdo herë e këmë hu, se këmë doshtë, vazhdoj të adua Sabjani dhe të respektoj, po një natë prej natësh, mu vërësëll mu Sabjani për Ilirin, jo për personal diçka të ti, veç pëse unë i këmë thonë Ilirin diçka. Edhe unë personalisht nuk po të asare pa opozicionu me, në mendimin që Sabjani e përkroj Ilirin në të mirë dhe në të keqë. Edhe një farë mënyre e kom cek edhe në dhomë që nuk menoj që ka grëpë. Unë menoj që Sabjani e do një Ilirin pak ma shumë Ilirin. Ariola, ti ndjesh pjesë në një grupi? Ariola? Ne jemi katër shë apë. Ariola, së është pjesë e grupi? Deshtëm, zdeshtëm, nuk është më një ju kanë bërë. Unë e kam theksu, unë shkoj shumë mirë sepse çunat i njoh nga jashtë, Meridianin e njoh nga jashtë, Triksën nga jashtë. Kam kriju një marrëdhënie shumë të veçantë me Benjadën. Donaldi kam thënë më është shumë simpatik dhe nuk e mohoj për asnjë moment, më pëlqen se si sillet, humori dhe ideja që unë rri me Ilirin, me Monikën dhe Sabianin është sepse e kam thënë dhe do të arritem. Që më vlerësojnë kur ulem dhe bisedoj me ta, nuk më marrin si një gjë të lehtë kështu si përfaqësore. Okej, ta marr mendimin edhe të edhe më respektojnë Arbana atë që respektoj. Për mua kjo është shumë e rëndësishme, respekti vjen i pari, pastaj vijnë të tjerat. Okej. Ti e tapis të Meridianin si është pak më i ftohtë se vjen nga jashtë edhe ju ka parë edhe nga shtëpia e tij edhe brenda në shtëpinë Big Brother. Meridian. Arbana, duan apo s'duan këto janë ndarë në grupe, duan apo s'duan të pranojnë. Fakti që shpesher, ne kemi qenë duke nejtë jashtë, Donaldi për shemu ka ardhë dhe i ka ngrejtë qërënat ka thonati i këmërim ke cepi. Por nuk ka në gjëtë keqë dhe grupë, nuk e di se si e marrin fjallin grupë to, sepse asë nuk dalin për të vjellë, asë nuk për dalin për të grabit, asë nuk për dalin për të praqëgit, si e shtë ndjen. Ja, ta, ja, si e shtë. Tëshë, do zdo, Ariola, janë kryuar grupe, dhe unë janë vonë shpesh herë në siklet, sepse zdi nga tri, herë këte, herë ande. Dhe unë e shohë, gatuan Sara, gatuan vëtëm pra të pjesën a... O, Triksa, oke, thjesht, ja... Edhe nuk më ka... Dakor, për... Po, ne grupi jonë, më falë, më falë, Meridian, ne grupi jonë kemi gatuar për gjithë. Nuk është se jemi ndarë 4-5 veta, unë kam gatuar për gjithë, a i ka gatuar për gjithë. Si jam darë kur me 5 veta, ku është grupi të? Nuk ka grup. Arbana, e more për gjithën time, përse talan këto. Po, po. Talan këto do më këpër gjithën. Dëshosh, po s'ke pëse t'jeshe si kletë shumë. Jo, po, jam djetë si kletë unë se kam një për ta. Gatimin. E kupton, nesë që imi të zbi përbashkët gatuj për gjithën. Ka grupe në shpinë e Big Brother, Triksa? Janë ca momente, Arbana, që edhe unë ka menduar dhe mendoj. Por që nuk ka pse Meridiani tjetë në siklet në qoftë se rrinë për shembu. Ti e ndjen pjesë veten të ndonjë grupi, jeme ndonjë grupi?
Jo, zemër. Okej. Okay. Mirë, çfarë mendon Sonila Arbria në lidhje? Ju dëgjojnë. Çfarë mendoni për këtë situatë? Atëherë, le ta themi, unë do ta filloj me Ilirin. Ilir më mbrëmë, Ilir. Mbrëmë Sonila. Ilir. Duhet ta pranojmë që subkonshienca jote është përsëri të bën thuash në fakt atë që është e vërtetë. Që do të thotë ti je shumë mirë Big Brotherin edhe mekanizmin e funksionimit. Unë ty të shoh si një dirigjent që përpara ke një orkestër dhe ti e di ku duhet të plasi daullja, ku duhet filloj violina, kur piano. Unë jam koreograf e dashur. E po, mirë, unë e bëra metaforën në mënyrë tjetër. Tani çfarë ndodh? Nuk e di veglat muzikore. Por merita jote, merita jote. Edhe unë në Itali nuk e kam bërë akoma, kështu që. E di, jo, po merita jote është në diçka tjetër. Dhe këtë ta them shumë seriozisht. Pavarësisht se ti këtë orkestër mund ta nxehësh dhe ta ftohësh siç ti do, ke aftësinë e jashtëzakonshme që ti në këto grupe, të cilat mund të ngrihen edhe instinktivisht, edhe sepse dikush ka karakter më të fortë e dikush më të dobët dhe do të mbahet diku, ti ke aftësinë e madhe për të përcaktuar se kush është kundërshtari më i fortë i asaj loje. Dhe unë po them një gjë, po e zbuloj tani për publikun. Okay. Shihni kë vendos në shënjestë të Riliri dhe besojeni që është konkurent mersisht. E para kjo. Ndërsa për Donaldin, Donaldin e shon ndryshe. Donaldi është të vlora dha, ka nxjerr gjoksin aty. Dhe Donaldi, qoftë për hir të atyre historive që kemi treguar deri më sot, dëgjova semin që than kryetherës që Meridiani tha që ty të përmendin se je Donaldi i Borës apo etj etj. Donaldi për këtë arsye, që është një ndër shumë arsye tjera, më të shkuptoj unë, ka hyrë në atë shtëpi për treguar që është Donald Veshaj. As vllai Romeos, as djali që del tek Alpazari, as djali që ka pasur një histori të mrekullueshme dashurie me një vajzë, është një Donald i cili sot po ju kujtoj ndërkohë se është në ankant, është edhe piktor, është edhe vlonjat, është edhe Donaldi që do të ndërtojë një imazh të vetin. Kështu që janë dy. Mirë, Arber, një personazh shumë interesant. Gjithashtu mendoj që ka edhe një histori që i përndjek banorët brenda, që çuditëm kur reagojnë sikur nuk i mbajnë mend gjërat, që kemi të bëjmë të një histori tjetër që vazhdon të turbllojë pjesën tjetër të grupit, që është ajo e krasitjes së pemës. Dhe Monika nuk e kuptoi domethënë pse thotë që ne s'kemi qenë asnjëherë pjesë dhe çka kam parë unë. Ndoshta mund të kenë ndryshuar qendrim tani. Po unë kam parë një Ilir bashkë me 2-3 banorë të tjerë që flisnin për krahasitjen e një peme, që flisnin për njerëz që duhet i largonin apo duhet i afronin. Këtë nuk kuptoi unë efektet negative të një grupi. Jo, mund të shpjegoj diçka. Kështu që edhe kur u pajtuat, unë kam thënë që është një pajtim që do zjatë shumë pak dhe ashtu ndodhi, edhe pse ju thatë që kjo është marrëdhënia më e sinqertë që kemi tashmë. Pajtimi dhe Arber. Shiko, po më unë nuk ndërpres njerëj. Unë ndërpres njerëj më burr 30 sekonda. Mbaroj edhe pastaj. Se mua më ndërpresin gjithë. Okej. Po mirë, okej, okay, po të jap lehtë më ndërpresësh, vazhdo. Hajde, mirë, thuaj. Të lutem. Okej. Vazhdo, Indi, vazhdo. Jo, midis Donaldit dhe me e ka ndodhur dy pajtime. Njëri ka qenë një pajtim i menjëhershëm, po themi mbas zënjes, dhe ka qenë një pajtim pas sjarim, dhe kjo gjë ndoshta ishte gabim, sepse u zgjat jashtëzakonisht shumë ky lloj hendeku që u krijua mes nesh. Pikërisht sepse ishte pasjari. Unë e kisha problem vetëm. Gjithsesi, a mund të ndërhyj më shumë se një shikues, si një shikuese se sa se një drejtuese? Unë mendoj që ti dhe Donaldi keni një realisht për të qenë lojtar shumë të fortë brenda shtëpisë Big Brother, keni një marrëdhënie fantastike. Realisht. Jo. E keni. Do të thonë ruani balancat dhe ekuilibrat në një mënyrë që keni atë për të marrë shembull nga lojtarët e gjithë Big Brotherave, domethënë dini kur debatoni, dini kur bëni shaka, dini. E keni të brëndshme, e keni, nuk e di. Jo, realisht e keni, nuk e di se si merreni vesh me njëri tjetrin, po e keni, dini se ku ta çoni debatin, dini se si pajtoheni, dini se kur pajtoheni. Domethënë, unë mendoj që jeni realisht lojtar par excellence ju të dy. Po ju a them kështu si shikuese, ëh? Pastaj
Nuk e mendon, pse nuk e mendon kështu? Nuk e mendoj kështu sepse secili nga ne është vetvetja. Absolutisht, po them që dhe nuk ka asnjë lloj pakti midis nesh që kur ta lejmë ose kur ta bëjmë. Nuk po them që ka një pakt. Jo, jo, nuk mos më keq kupto, nuk po them që ka një pakt. Është tërësisht natyrale si marrëdhënie. Ndoshta është diçka mes dy njerëzve shumë të zgjuar, ë? Nuk po them që ka një pakt. Nuk mund ta ngarkojmë gjithë shtëpinë me tensionin që mund kemi midis nesh, Arban. Shumë mirë. Ka ca momente i lirë Arbana, disa i mirë është, disa i mirë bëhet. Mendoj që ka shumë momente që është shumë i mirë, jo ca. E kishim rrethu para një dy ditë se s'naqëm kuzhin me Ilirin. Jam e sigur që ka shumë momente, se shikojmë që ka shumë momente me të gjithë ju, me të gjithë ju që jeni me të vërtet fantastik. Mirë, do këthem të kju pas pak, vëdhëm lidhjen me shtëpin, dhe vetëm pas pak do të kemi një surprizë të madhe për Donaldin. Ndërkohë ju vazhdoni të jeni të interesuar, siç më thonë që ka me miliona telefonata për pikturën, për veprën e Donaldit që është në ankan dhe që në fund të programit do të shohim se kujt do t'i shkojë dhe sa do të jetë vlera maksimale e arritur. Qëndroni me ne. Unë nga kinë time, jam okej. Qa do që tu ashtë ti, unë jam rrahë. Kam qenë rrahë dhe kur ishi 12 veta në bashkë. Kështu që jam suar në 3 veta. Kam qenë rrahë kur ishi 4 veta në bashkë. To. Where you go, my darling. Where you go. Ishkrete. Nuk është që të të në apa. Nuk ishte ishkrete ka edhe i drejtat e veta. Ja, ti kemi se bashku drejt për se drejtje në ekranin e Top Channel me Big Brother VIP, gati tani për të surprizuar Donaldin, i cili nuk e ka takuar akoma asnjë familjar të tij prej më shumë se 55 ditësh, dhe sonte është gati për të përjetuar emocione shumë të forta. Në fakt, jo një, po dy surpriza do kemi për Donaldin sonte, njëra prej të cilave, njëra prej këtyre surprizave do t'i shkoj krejt papritur, duke i gjetur tërsisht të papregatitur, se shikoj që debaton akoma brenda shtëpisë. Ai nuk e di, vëllai i madh do t'i ngri banorët dhe Donaldi pastaj do të ketë mundësinë të dëgjojë ndoshta zërin më të ëmbël i cili ka munguar prej shumë ditësh. E shohim bashkë. Bukur mua ti tani, ç'është kjo? Ç'është kjo për detyrën? Ç'është kjo? Jo, jo, është puna që secili nga ne në këtë shtëpi ngriva. Gjithma ime sa më ka marrë mali. Erdha vonë në shtëpi sot. Kam ditë që vi vonë. Se di që po më ndodhë. Jam bosh. S'po marrë do të frymë në shtëpi pa ty. E hapa derën nga dalë që mos zgjoja babin që ka zënë gjumin në divan me Starkun duke të parë ty. Mora lapsin, letrën, një godë raki dhe ula në kuzhinë do të shkruaj këtë letër duke të parë në televizor. Të kam ka qafër, por nuk të prek dot. Po të shikoj në sy, por ti s'po më shikon dot. Sa do doja të kisha këtu tani. Të pinim një cigare dhe të flisnim për çfarë plani do të kemi për ditën e nesërme. Sa më ka marrë malli të më marrësh telefonin dhe të më pyesësh ku je. Sa më ka marrë malli të më thuash se ke gabim e di unë. Më fal nëse nuk kam besuar tek ty për shumë gjëra. Ti e di unë kam qenë dakord që ti të hyje aty. Huzum shumë atë natë. Të thash do gabosh dhe ti më the më lidh gaboj. E vërteta është se kam gabuar unë. Kisha frikë të jetoja pa ty. Më duhej mos të kisha që ta kuptoja këtë. Më falë shpirti. Më falë për gjitha gjërat që kam thënë. Ti e versioni më i mirë. Na ke bërë krenar të gjithëve, më beso. Tani kur prezantojmë të njerëzit, nuk them jam Romeo Veshaj, një nga binjakët. Por them jam vllai Donald Veshaj. Demi vllajt.
I them faleminderit kësaj letre, sepse nuk do kisha kur fuqi të t'i thosha këto fjalë në sy. Vetëm Zoti e di se sa më ka marrë malli. Djesia më e shëmtuar është kur shikoj të mërzitur dhe s'bëj dot asgjë që ta ndryshoj këtë. Dhe ndjesia më e bukur është kur të shikoj që lufton gjithmonë për të drejtën dhe ndjek vetëm zemrën tënde. Na ke lënë pa punë. Të shikojmë 24/7. Në ditët e prajmit, shtëpia bëhet si stadium. Mblidhemi të gjithë me çuna dhe vetëm ulëracim. Mami bërtet me nerva se nuk e lëm që të dëgjoj rahat. Mos ki me rak për ne. Jemi më mirë nga që na ke lëm. Nëse nuk do të më mërzisësh mua, dua të të shikoj vetëm të qeshur. Dua vetëm të të përqafoj. S'më intereson asgjë tjetër. Dëgjoj. Thuaj ndonjë fjalë asaj Beniades për mua, se është shumë e mirë, o zonë. Shkriva. Dëndon. Kishte munguar, a? Shumë. Heja, shkojmë bashkë edhe marrë të timet palë dhe nga. Qa ndjesi e ishte, dy gjojë zërë në Romeos për nda shpiz Big Brother pas gati 60 ditësh? A Donald, më dëgjon? Po, po, ndani. Qa ndjesi e ishte, them, kur të dëgjoje zërin e Romeos brënda shtëpis? Si ku më daloj zemra. Ju keni një lidhje të jashtëzakonshëm me njëri tjetrin. Besoj si gjithë binjakët pak a shumë, po ju jeni realisht shumë të lidhur, a? Po, shumë fare. A është ai një referencë në jetën tënde jashtë, i merr mendim për gjëra, apo je ti ai që, domethënë, kush luan rolin e vllajt të madh kur janë dy binjak në rastin tuaj? Ai është më i vogël se mua, sepse ka lënë 5 minuta më vonë. Aha. Po ai për mua realisht është si një vllaj i madh. Mhm. Ne çdo gjë kemi bërë bashkë në jetë, gjithçka. Mhm. Të gëzon. Jemi përballë bashkë me çdo gjë. Asë dhe një nuk kam qënë vetëm, gjithë mund kam pas një erit i cilin aprovon dhe ose thosht e ke bërgabim të gjinu se okej, okay, shkoj, e mirë edhe. Këtu realisht e kam pas të vështirë këtë pjesën, sepse nuk jam mësuar vetëm. Realisht edhe më kam marrë shumë malli. Nuk e imaginu dhe sa më kam marrë. A i prisi ato fjallë të kletra që kishte shkruar, se besoj ti ke menduar gjatë gjitha kohë, që a mendoj Romeo, si mendoj Romeo. Prisi që t'ishte krenar për ty, prisi që t'ishte krenar që po dëgjon zemrën. Nuk e ti, ka momente që unë basë të brëna. Ka momente që më duke s'kru për gabim. Ka momente që më duke s'kru s'po për gjimë në durë. Po të qira ime me madhe është që të bikrenare atë dhe familjen time. Kërë e gjitha kërë të rëtë me. Kërë të atë një të madhe me. Redzove që kishe shkruar që është i lumtur që prezentohet tani? Po, shumë.
Unë se di se deri ko kanë arrit për masat e këti show, po që... Realisht, në betë shumë qefi, me si po presë të takojë. Me si po presë. E di. Unë e di që të gjithë ju kërkoni të takoni njerëzit tuaj më të dashur dhe i bëni këto kërkesa dhe takosh Romeon ka qenë kërkesa jote nga disa parë. Po pikërisht, sepse ti ke kërkuar kaq fort të jesh vetëm në atë eksperiencë, të jesh vetëm në atë përvojë, të ndahesh nga Romeo. Romeo ka vendosur të mos vitë të takoj. Nuk e besoj. Po ka quar një dy përfaqësues të tjerë. Me cilët ti nuk je bërë i njohur. Jo publikisht të paktën. Shiko, le të ndjekim linjën tënde të jetës fillimisht dhe pastaj e zbulojmë se kush ka ardhur për ty. Okej. Okay. Kam shumë vështirë të flas për familjen time, sepse jam kur vjen puna te ta, filloj prekëm ose jam shumë i ndjeshëm. Këta janë dy njerëz më të mrekullueshëm që unë jam në tyre, që është babi dhe mami im, Kastrioti dhe Manuela. Zotë, kam vështirë të flas. Janë njerëzit që më kam dhënë mua të jem kështë jam sot dhe njëzë që kanë sakrifikuar çdo gjë që mund të jem këtu sot. Ishte viti 1995 dhe unë dhe ta njët me vlajnë tim Binja Kromeo. Kam pas një fëmiri shumë bugër, një fëmiri shumë të lundur. Në që në të stadion Marion Jarë, në e si më fëmi shumë i bugrë. A i mori gjithë dhëmën e time dhe të Romeo. Babi dhe mami kanë qënë gjithmonë njërës që kanë bërë shumë basë familjes. Ka si që prej fillime dhe Andrea, në basë të isha këto. Kurse unë, disa të e shumë bugrë. Koa kaloi, dhe shkua në gjimnasë. Natyra më bën një shfaqje në varjetë, atë shfaqje bën që ta shohi. Goni vjen se shfaqje dhe i pëlqen Romeo dhe e fton për një mbrëmje futbiti në Arbazar. Ne ishim të dy në Tiranë, në atë kohë. Ajo ka qenë një periudhë vështirë për të dy. Mami ishte vetëm njëri që punon dhe në shpi dhe erdi një moment që dhe ajo largon nga punë. Në është dalë që të përbalemi me shumë gjëra. I kja shoferave të fugonave, i kja me vratë që mos tjepja. Lekët që më duhesh që më kaloja e avën të ekë, sepse kisha një qëllim, unë dhe rëmë, kisha një qëllim. Në do një qonë në lekë shpi, do një të besë në do bishëm. Do një të ishim krahë familjes tonë dhe ndoshta të alecionim problemet ose halet që kishim për moment. Goni i thotë Romeos që pëse nuk kjo një dyshe me vlajnë Binjak. Ma vjen dritarë edhe ndoshta se dhe njëmë e kam pas mundësin që ta falenderojë si që duhet.
Kurëm jeni shumë minjos një. Gjithmonë kemi shumë optimist, edhe rol të rëndësishëm në këto optimism ka qenë vetëm babi. Nuk e kam pas në një fokus dhe vetë e tyre, dhe ndoshta për të gjënë vjenin atë. Se ndoshta nuk e ka shiva jetën e tyre. Dhe nuk e din që se unë do arin në një të shpërbleti që. Shpi e pas që kemi qëndruar ka qenë një shpi që të duhet shumë që të flie. Okay, nuk të zinë të gjumë të mos, këse ishte gati si si tia vullarë, si gjirat e vjetra, ato banjët e si këthyera. Dhe në bajmëndu me Romeon, të shpi e pas që kemi pasu, mundoheshim që të vizim shumë në këmë, që të lodheshim, që kur qëkojnë në shpi, të rëndësit dhe gjumë i ra. Por e vetë me gjithë që nuk të rëtoja, të bëja në të jetë, ishte që të shbi një e. Nuk të doja të shbi një e. Asë ata, asë unë, asë mami. Shumë fatësikë. Ka qenë shumë emocionues kjo rëfim, Donaldo. Di nuk mund t'i them do të gjitha, Arban. Nuk flasë do të mirë ku bëhet fjarë për familjen time, sepse emocionuar, nuk flasë do të mirë ku bëhet fjarë për vetën time. Jo, ke folur shumë mirë, realisht, e di që i ke qenë emocionuar edhe di që i e përlotur, po në ke duruar edhe neve, realisht, emocionet forta, dhe në ke duruar atë që unë personalisht përfëse shumë njerës, në vlerësojnë më shumë të këti, ndjeshëmërinë. Ti e realisht një djallë shumë i ndjeshëm, dhe kjo është parë që nga puntata e parë, kur ti e përlotur kërë dëgjuar mesajin e Agron Lakaj. Është parë në shumë situata brënda shtëpisë, është parë në daljen e Fifit, është parë në shumë e shumë situata të tjera, dhe është absolutisht për të vlerësuar ndjeshmëria që ti ke në situata të ndryshme. Të mirë njohja, sepse pashë që edhe njerë tjetër i kështë vlerësuar Agronin për dorën që të ka dëmë. Dhe ndoshta nuk e kam shprehur publikisht, asë nuk është e pje kam këthyër atë gjithë që e ka bërë për mua. Në atë periud, kemi qënë në periud realitisht shumë të vështirë edhe goni api një dritare shumë të madhe për ne që ujri një dritë që ne nga bëri që të esim për para. Të ka njëzit më të rëndësishëm tjetës të ndë, apo jo? Ka artë goni? Tonë, do dalim bashkë në borë e jam e mua. Thank you.
Je të asumë. Se në kam asumë anë. Në kam një gjëzë të asë për një. Jo, s'ke që ta kërë kërë. E në shumë një të mëjma. E në shumë një të mëjma. Ajde, të gjatë kërë. Në e papë se për kërë kërë kërë. Zotë. Sto që nga... Rike, ty mure më tutje, dhe Marion pasu të duan shumë të puthi. O, Zotë, të ndeqe. O, në shumë nga të... Në shumë nga të një të një të një të një të një të një. Në shumë nga të një të një të një. Nga keni dansa në mendoj. Nuk e keni dansa, më ndoj, gjatë që ditë, gjatë që ditë, se të duat e jetë. Të kemi në sy 24 orë. Se di që ju mërzitë. Të kemi në sy 24 orë. E di që më shikonë një thjesht nuk dua. Të kemi në sy, Zunajna. Nuk dua që ti mërzitë. Mos me ndohë një e fare, të kemi në sy, po të kemi 24 orë, po të temë. Të në tjekim pa fumë, pa fumë. Po shpisa, bukurja, o dritë. Po së ke këtu, po, e di. Po Donald, na i prezento pak prindrit, më na i prezento pak prindrit. Unë në një të tavolina, rehatoni, ja? Hajde. Jo, shpite, janë pëtje babi, direk se babi gjepore që e kefto shpite i kitë manojnë që... Po normal, që sohen për ty, janë prinder. Të kanë sjellë edhe pesh në avlora, edhe raki, raki në babaj. Dëgjo, kam një pyetje për zotin Kastriot. E kanë bërë disa veta. Qa i kishe hedhur asaj rakis të datës 28 nëntorë, brënda? Që e pesi u bëndë gjithu? Si kjo rakis është, po pide unë ku t'i unë tani. E një nda rakis. Ua, falinderit Arbana, ua. Adon, bonoj kjo surpriza, po besoj... Ua, të kukurës. Ja vlejti, e? Ujo... Përkëm se nuk të shikoj do të ndrinesh. Që të sërë nga mi, shpi. Ti e vetëm, ne të shikojmë 24 orë, 24 orë. Je fantastik, për zotë, më kënëm pa fjarë. Jam shumë kënëre për të... Ok, hajtë pipëta, aho, zotë. Hajde, fuja një Donald, ti dhe vetëm. Romeo, që apën? Romeo, të shikojmë për... Më shikon? E ka marrë madhe shumë? Pa tjetër që të shikon, Zunaj. Sa më është bërqevi kërë gjemë e para shumë të zonë. Unë në kam gjenjë në shtangë, unë bërra do të asë një vitë, unë nuk e imaginu në dokë si kam vetur. Po t'ja e gjëa doli, është kam përja është po? Po, po, është. Pa tjetër që e kemi pa, Zunaj, nësi. Dhe atë ditë ka për erë, do me thënë, ka qenë këmgulli e Romeo, se po t'ishte pra të gjishë, ishte specialist jo. Se a i tha jo, a i para shumëtisi, dhe Romeo i tha po? Po, po, po. Në banë, Romeo, si vetëmi njeri që ma mund të ndu pa fjallu. A, jo bëgjit ma. Të do shumë, a, të do shumë. Si, a, ja, ju më shikoni, ju si jeni, ku dhjo, mirë jam, të është luft, ku dhjo, ha? Mirë jam, ku të më shikoni, oke, tjeshtë e ka mundin të kjo, kajsë. Kaj, që t'jetë për mua, t'u njëm shumë oke. Të vetëm një fjallë. Besoj vetëm vetës tënde dhe zëmërës tënde. Këmbutëm. Vetëm zëmërës tënde. Mosë të rritë, mutëm zëmërës tënde. Oke, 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 oke.
besoj vetëm zëmërës të ndërë, si që bëndë gjërat jashtë, me zëmër, bëjt e këtu, me zëmër. O, drica, bukur, ja. O, të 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 Donald, do të më duhet të fus brënda të përshëndetesh, me prindrit. E di që është e vështirë, se mali bënd vetën edhe... Okej, jam okej, e tjerë që të sovë. Okej, do t'i bërë shumë të fare, Romeo. Donald, a do t'a marrë shpeshkur me vetë t'a hashme këtë duash? Pa tjetër, ka pjetë një që këshu shpiti? Pjetën. Donald. Ka një shpiti. Dhe gjo, vëllaj ma të potregojt bujarë sonte, po sot t'a marrë shë edhe rakim me vetë, po vetëm sonte dhe t'a ndashme të tjere, Donald. Ka magji, kjo ka magji. Ka magjia, jo. Eja, Donald, do e të thesh. Shumë faleminderit, zotit Kastriot dhe zonjës që kanë ardhur sonte për Donaldin. Faleminderit për gjafime nga studio. U shpirë, më Arban, jo të falenderoj pa fund. Edhe unë ty për emocionet e bukura i shëndave mene. Ja, më gëgjën që të tesë. Qa, bërë, bërë më të tërë. Bërë. Oke, mirë bërë, shpirë. Oke, mirë bërë, oke? Oke, shpiti. Oke, oke. Si tam shumë. Ti e kyqije dhe bënë atë që do. Oke. Kajti të të babi. Mo, shpiti. Eja, Don. Jemi këtu me gjithë energjin tonë. Jemi këtu bashkë me ty, dakord? Oke. Dakord? Jemi me ty. Fitore, dakord? Eja, don. Do t'a putë një shumë rëmë, do t'a putë. Kështë të përra dhe nga gjyshë, janë shumë krenarë. Më shikojnë? Pa tjetër që të shikojnë, janë shumë krenarë. Do t'i putër shpojnë. Eja, Donald, se kemi një natë të gjatë. Oke. Jete në vështria, dakar? Oke. Dakar, të bua shumë. O shpitush. Kujdesim për një tjetër. Oke, kujdesim për një tjetër. Pa mëra, shumë mirë. Shumë mirë. Oke, oke. Eja, Donald, të lutem. Më drit. Të dua shumë. Më drit. Ika. Këtë ju dua shumë. Falem derit, Arban. Falem derit ty. Falem derit shumë, zotrinda. Më dua. Më dua. Këtë shumë. Rosi. Yjes në gjithë mund. Rosi. Se po. Ua, ngjela fare. Ngriva. Shkriva. Vlashko se u bëmë shu të hapë. Njëse me erë. Zëma, si në apë amore. Falim dejtë. Okej, surprizën e Donaldit e kanë ndjekur të gjithë. Tani do t'lidhemi edhe njerë me Jetonën, e cila është në studion e Artkant. Letë qëndrojmë t'lidhur edhe me shtëpinë. Dëgjojmë aty yje. Po. Okej, atërë shojmë pak se qëfar pëndodhë me veprën e Donaldit. Ju lutë të mundësoni lidhjen me Jetonën. E Jetona! Përshëndetje Arbana, përshëndetje të gjithëve, sërish kam lajme të mira për ju! Hëmboj! Kemi mbëritur në vlerën e 8.000 eurove! Wow! Donald! 8.000 eurove janë bledhur të i tani!
Por sigurisht që unë do t'i ftoj patjetër të gjithë shqiptarët nga Shqipëria, nga Kosova, nga Trojet, që me të vërtetë ta bëjnë të tyren këtë vepër kaq simbolike, këtë vepër që na përfaqëson të gjithëve ne. Ankandi vazhdon të jetë i hapur, ofro më shumë. Sigurisht që e gjitha kjo bëhet për një kauzë shumë të madhe. Oh, faleminderit. Tona do lidhemi prapë në vazhdim për të mësuar se cilat do të jenë ofertat e tjera më të larta nëse do të ketë urojmë me gjithë zemër. Jam shumë e lumtur realisht. O Donaldi, kishe menduar ndonjëherë? Po Albana më duket film. Realisht më duket film. U as mund ta besoj. O Zot, nuk e di, s'kam fjalë. Nuk e di, nuk e di. O Zot. Shumë emocione brenda një natë. Është pafund, është pafund emocion. Wow. Nuk e prisja, nuk e prisja që të merrte për masa të tilla kjo gjë. Wow. O Zoti më, wow, nuk e thjesht kam ngel pa fjalë. Nuk e di, nuk e di. Realisht e ka pështuar gjithë emocioni që kam. Kështë që ta bëj për vete këtë vej, për do tjetë një kujtim e bukur nga gjithë eksperienca, sepse vërtet e ke pikturuar ti, po kjo simbolizon pak të gjithë këtë Big Brother, që deri tani ka qenë fantastik, sepse ju jeni fantastik të gjithë, realisht. Faleminderit, nuk gjej asë njerë fjallit e dura për të falenderuar ashtu se duhet për gjithë emocionet që na keni dëruar. Mirë, mbyllim lidhjen me shtëpinë. Ndërkohë që në këto çaste do deklarojmë zyrtarisht të mbyllur edhe televotimin për të preferuarit. Okej, okay, përpara se të kalojmë në publicitet do të marrë të gjithëve nga një koment. Sonila, Arbana, do të them vetëm një gjë shkurt, sepse ne i shohim brenda dhe un kam lexuar shumë komente, gjykime, paragjykime pafundësisht. Megjithatë, kur shikoja mamën dhe babin e Donaldit, që sot ishin mami dhe babi i shumë të tjerëve që shohin, dhe kjo pjesa njerëzore e ndjeshmërisë së jashtëzakonshme që kanë familjarët për ata që futen, secili për atyre ka guximin dhe kurajon e vet për ta realizuar. Por sot ato dy prindit e Donaldit ishin mamaja dhe babai, jo vetëm atyre VIP-ave që janë brenda, por gjithë ne personazheve publik që ndonjëherë na masakrojnë në rrjetet sociale që jepet mundësia, por që vuajnë më shumë se ne. Kështu që një përshafim gjithë mamave dhe babave të atyre që janë personazhet njërë. Arbër? Për të mos përsëritur të njëjtat fjalë, te jetë shkrimi pas edhe moshën e Donaldit. Edhe ai është në një moshë që mund të gaboj, t'ja filloj nga e para, të gaboj prapë, t'ja filloj nga e para, sepse është shumë i ri për të qenë perfekt. Pa, mendon se po luan? Jo, nuk mendoj se po luan. Okej. Paloma? Nuk mendoj fare, besoj se dëgjon. Nuk mendoj fare që po luan, sepse ai duket që shumë i sinqert, absolutisht nuk po luan. Përfshihet në emocionet mëdhaja, harron ndonjëherë ca gjëra që duhet ti sistemoj nga ana tjetër, por që nuk po luan absolutisht. Dhe sot jam emocionuar jashtëzakonisht shumë. Igli. Ka qenë një ndër gjërat më të bukura të kësaj mbrëmje. Igli. Donaldit ja tha mami vet, dëgjoj vetëm zemrën. Unë votoj Donaldin. Okej. Pleti. I love Donaldi. Unë jam fan i madh i Donaldit, ai ka qenë gjithmonë i sinqert dhe po tregon çdo ditë. Dhe kjo më pëlqen. Okej, Semi. Unë dua që ti t'i lumtur, edhe kaq është e rëndësishme që ti t'i lumtur. Bravo, Semi. Okej. Mirë. Pas pak do të mësojmë se cilët janë tre konkurentët më të preferuar në këtë pikë të lojës brenda shtëpisë, që do të keni imunitet sonte nga nominimet. Ka publicitet, do të kemi njëherë së bashku pas pak. Po, faleminderit o Zot. Shumë shumë mirë. Sto faleminderit. Perfekt jam. Ato nga fut mbrella nga këto. Jam shumë mirë. E fitove Big Brother. Unë timin e kam fituar shpirti. Më beso. Unë timin e kam fituar zemra ime. Pas nuk më intereson, më beso, timin e kam fituar. Ja një njeri më i lumtur botë. Ajo është Viktore. Ajo është Viktore. Ajo është Viktore. Më sëndel me këto pikturat, më sëndel në që e andrën tonë. Ua, po ajo tjetra, 8.000 euro, e kupton së tonë besë. Nuk kam shita asë edhe një piktur një të time. Nuk jam munduar asë një të shqesë, më kam kërkuar njërë, asë edhe një nuk kam shitur. Asë edhe një. Edhe për qëfar motivit? Guarda. Nuk kam qitur në njerë piktura për të përfituar vetë. Wow!
Ishte shumë e bukur. Je pati një kaos, dhe përndaj ndjeshmëria shumë e lartë. Vetë. Jemi gati për të mësuar tani se cilët janë tre banorët më të preferuar në shtëpinë e Big Brother VIP për momentin nga publiku shqiptar. Ju të mundsoni lidhje me ta. Yje, jam me ju. Dhe në studio ka ardhur Zarfi me rezultatet për të preferuarit. Unë do t'i lexoj jo në rendin e votave, jo në rendin e atij që ka më shumë vota, por në një rend të pacaktuar. Në rregull? Më keni kuptuar, ë, që mos bëni interpretime, pse tha këtë të parën, të parin, okay? Të preferuarit, mi pas kanë shënuar, si pas alfabetit janë. Donaldi. Angel. Dhe nominimet që do të bëhen sonte si tre më të preferuarit nga publiku. E prisin të rezultat, Angel, Ilir, Donald? Unë jo. Për ty ishte surprizë, Angel. Po se kam gjithë të javë që jam në nominim, jam iki sot, iki nesër, kështu që kjo ishte një surprizë shumë e bukur për mua dhe i falenderoj absolutisht që të gjitha ato që më kanë votuar. Okej, okay, Ilir? Dinamikat e çdo dite janë të ndryshme nga gjërat që ndodhin. Njerëzit janë gjithashtu të ndryshëm, varet sa nga ata gjejnë vetveten te secili prej nesh. Shumë e thjeshtë. Donald? Po çan natë kjo. Deri diku po e prisja. E prisja. Okay. Deri diku po. Okej. Okay. Mirë, tani neve kemi një klip për ju, një klip që e ka emrin Klip Tequila. Nuk e di se sa realisht ka ndikuar tequila në përgjigjet tuaja, por do të shohim disa prej përgjigjeve që keni dhënë në lojën e Bërmbrëm. Përgjigju ose pije, kështu ishte loja pak a shumë, e shohim bashkë. Vëllai i madh ka organizuar për ju lojën, përgjigju ose pi një shot. Me cilin prej banorëve mund të kishe një one night stand? Imagjino. Gëzuar vëlla. Shumë kohë vjen më. Ti e gjot. Thuaj një emër. A do kisha me son? This one night stand? Ben Jaden. Këtë do doje të shikoje çift brenda shtëpisë. Fiori d'arancio, janë ato lulet e portokallit. Portokallit. Po, i përkasin çiftit Trixi Donat. Jo! Do s'kam se them gjëra që. Po. Këtë do doje të puthje. Po këtë të puth. Shpesoja kot, po. Shpesoja kot, po. Këtë do të doja të puthja. E ti? Këtë do doja të dilte të premë, do thotë. Po, them Benjadën. Osh Monika.
Kemi nga banorët ka trupin më të bukur. Ti. Në vërtet? Po. Iliri. Të fjara, do më ake. Dhe që Iliri e ka më në formë se gjithë nga meshkujt. Trego emrin e djalit ose vajzës, për të cilën ke fantazuar brenda shtëpisë. Thuaj emrin e personit që do të tërheq më shumë seksualisht. Valoni, hec! Cili nga banorët është me dy fytyra? Sali, më gëzuar. Kështë i treti. Benja Adam duket me dy fytyra, Angeli me dy fytyra. Ku një emër vetë? Donaldi me dy fytyra. Të liri nuk e të diskriminat, në nësë Ariola nuk e të diskriminat. Në shumë keq ardhje, do të them Fabiane. Cili nga banorët të po përdor në shumë tjetërin? Angel dhe ajo mendoj se po lunë gurin e lojës me arbrin. Tu jo tani. Deri tani, okej, okay. Iliri po përdor Ariola, në Ariola po përdor Iliri. Cili nga banorët po shfaqet ndryshme nga çfarë është jashtë? Raporti im me Ariolin që jashtë kemi pas një raport shumë të mirë. Ktu do të thonë okay, më priti mirë, por nuk e kam pasur shumë të afërt, duke qenë se unë e gjeta në shtëpi. Cili është kundërshtari më i fortë që keni në shtëpinë e Big Brother? Po ti më përgjigj. Cila nga banorët po bën lojën më të pist sipas teje? Unika. Po e bëj pyetjen kështu, kush u habit nga përgjigjet e kujt? Unë nga Monika me dy fytyra. Ja, bitur jo, sepse Monika dy ose tre ditë më para tha që s'ke konsiderat për mua, por që realisht kam dashur të mendoj ndryshe për Monikën, po Monikë më vjen keq për të shpirtin. Realisht. Vazhdo kështu se... Tjetër? Ka kishë në marrë vesh që di, Arbana nuk është që ishte dhaqë surprizë sot. Ishte Meridiani që ka thënë se unë po përdor arbrin. Në fakt, unë një nga arsyet madhore që ndoshta nuk po rri me një person që e kam shumë gjang këtu brënda që është arbri, është që asë një nga këta mos mendoj që unë dikë që e kam shumë gjang dhe e përdorja për këtë loja. Po, më falo, Angel. Është një reality show, presupozohet që t'jeni real aty brënda, të rrini me këtë doni dhe të bëni çfarë të doni. Arbana pa tjetër, po këtoj, gjithë më shikojnë kërë më me afrojë marrë dhe të starë për mërë, si kërë jam bëdoli. Po pastaj. Por nuk du absolutisht të penalizohet asë arbri nga kjo gjë dhe këtë bëjnë këto lloj komente. Po ti që je kjo vajza që na ke dhënë gjithkohë si denjë që ti nuk do t'ja dish për njëri që bën atë që don, që bën atë që ndjen, që thua atë që mendon. Në shtëpinë e Big Brother nga shumë konkurrentë të tjerë ti e frenon veten? Sepse nuk do doja kurse si që atributin, ndoshta edhe të këti votimit sotëshëm si një banore preferuar, këta t'ja japin faktit që unë po luaj me dikë që kam gjanë. Nuk do doja që ta thonim këtë gjë. Dhe absolutisht mund të kemë bërë shumë gabim, sepse ndoshta mund të kemë mërzitur dhe arbin me sjelljen time, po në asnjë moment nuk e kam menduar ta përdor arbin Meridian, kështu që I'm sorry që e mendona shumë. Mund të përgjigjem Arbana? Po, Ariola. Kam thënë të njëjtën gjë për Meridian, por nuk e kam thënë tek Ila, e kam thënë ose në shtëpi ose te dhoma e rrëfimeve. Duke qënë se pash Meridianin pak të tërhequr, mendova që ndoshta nuk donte të penalizohej nga unë këtu brënda dhe i kam lënë hapësirë. Edhe kam menduar dhe unë të njëjtën gjë që kam menduar dhe Meridiani për mua që e tha tek Ila. E kuptoj. Sepse ne jashtë kemi një raport shumë të mirë. Miqësor. Okej. Arbana, po, pa tjetër. Shë qikë se Monika thotë që nuk e një vajzë inteligente, po e një vajzë e menshme, shumë e mirë, shumë e bukur, por ty ka thamë vetëm gjitha shumë bukra, e pasaj një vajzë me dy fëtyrë Benjada. Ole, faleminderit. Edhe në zgjuar. Të mund të ja kam thënë vetëm Angelit. Ku na kam pyetë mua me dy fytyra, kam thënë asnjëri pse realitet mendoj si asnjëri këtu brenda është dy fytyra, po njerëzit ndryshojnë për dinamikët. Po kezo më thanë si kanë dikush dy fytyra. Po okay, faleminderit Monika, ta pranoj shumë. Është mendimi im, do ta ndaj. Po mendimi ti, po mendimi im, nuk e Benjada e më kodush, me Benjada e mirë, Benjada ka fjalë të bukura. Mendimi ti, ky mendimi im, kaq. Pse të diskutoj mendimin tuaj, të diskutoj asnjë mendim. Por ty kam thënë, kam vetëm fjalë të mira, mos ndryshon mendim. Mani mendim e majet e mendimin Monika. Okay. Sara,
Ti dole më e fituara më duket nga Arbana, unë nga 8 pyetje që më ran, ju përgjigja vetëm 2, mora edhe një puthje dhe piva tequila. Kështu që jam në rregull. Jam në rregull. Jo, nga pyetjet që më ran realisht preferova më mirë të pija tequila sepse këtë qëndrim të klipit. Këtë qëndrim doja të mbaj, jo sepse kam frik apo nuk dua të shprehem, por nuk realisht akoma nuk mbase edhe nuk do arrit do ta kuptoj sepse mbase nuk kam pas akoma një debat apo me ndonjë nga banorët këtu. Okej. Mirë, nëse nuk ka komente të tjera, keni komente? Arbana, po. Falë dhe një sekundë po. Se Sabiani më bërë një pyetje pse kam thënë aty me keqardhje dhe Sabiani. Ka qenë pyetja me dy fytyra dhe unë e kam shpjeguar që dy fytyra është fjalë shumë e madhe, fjalë shumë e rëndë, nuk e mendoj kështu. Nuk doja as ta pija tekilën sepse qëta e para u tensionu pak stomaku dhe kam thënë Sabiani sepse ka një anë të tirën që kur nevrikoset nuk është e njëjta që un shikoj kur ajo është i butë dhe mendoj që ka këto dy sjell, po jo dy fytyra në sensin se ç'është pyetja dy fytyra. Prandaj kam thënë me keqardhje po them Sabiani. Okej, okay. Arbana të shtoj vetëm diçka po. Këtë pyetje me dy fytyra, se unë kam pak të vështirë ta kuptoj në një lojë si kjo që bëhet kjo pyetje. Pa sa gota është tequila që kanë thënë? Se mund t'i ndukur dy edhe nga pija, për ndaj po them. Jo, bëse ka që ishin u të ndekatë dhe shtarë. Nga të kërinë. Ka që më gjatë sielët. Tek përgjigjet. Mirë, atëherë do nisim me nominimet. Okej? Okay? Këtëm të kjo pas pak, mbyllim lidhjen me shtëpin, sa të sqaroj diçka për publikun. Sigurojmë që nuk dëgjojmë në shtëpi. Atëherë do të nisim tani me nominimet, se cili banor do të vinë në dhomën e rrëfimit për të thënë dy emra, dy arsye, të gjithë pa përjashtim, tre kanë imunitet dhe ata janë Donaldi, Iliri dhe Angel dhe të shkojnë në nominim 4 më të votuarit. Shkojmë në shtëpi. Ja të jam sërish me ju, do nisim me nominimet dhe të parët që do bëjnë nominimet e tyre janë të preferuarit, kështu që siç i thamë sipas alfabetit, në dhomën e rrëfimit do të vi Donaldi. Donaldi, dy emra, dy arsye se cili prej jush ju rikujtoj edhe një herë tjetër që të nominueshëm janë të gjithë përveç Donaldit, Ilirit dhe Angel. Hej Donald, jemi sërish bashkë. Natë e fortë, a? O, zot i madhë. Hajde, më të mësuaj emrat edhe pastaj flasim pak bashkë. Flasim pak bashkë, okej. Personi i parë është Monika. Sepse ndoshta është era 3 ose era 4 që del përsëri këto situata që e kam thënë, po se kam thënë. Je zgjuar, por ti e di vetë se si je, por ta fut pas shpinës, si thonë. Monika, dhe okay. Jam i bindur për të. Personi i dytë e kam çik të vështirë. Do doja shumë që të shikoja Ariolën në nominim. Në rregull. Arsyeja? Arsyeja është sepse mendoj se Ariola duhet të dalë çik vet. Duhet të luajë çik vet, mendoj. Mendoj se ka potencial dhe mendoj se duhet ta nxjerrë potencialin që ka. Okej. Okay, në rregull Donald. Të kemi vënë re, kam parë gjatë ditës së sotme pak tensionuar gjatë gjithë ditës. Po. Ankthi, menduar. Po. Çka mund tjetë edhe normale pas një periudhe kaq të gjatë brenda shtëpisë dhe pa takuar njerëzit e tu të dashur. Kam qenë tension, Arban, për se? Po ka momente që janë momente që presioni këtu brenda është shumë i madh. Mm-hmm. Nuk e di sa kuptoni ose sa imagjinoni këtë gjë. Një nga gjërat që më bëri që të isha një intencionuar, po që mos ta prisa me padurim prajmin e kësaj nate ishte pjesa e pikturës. Dhe gjatë gjithë kohës kam qenë emocionuar për atë pjesë. Okej, do ta shikojmë. Si po shkon Big Brotheri Donald? Si je i lumtur, je i kënaqur, je i qetë, je si je? Po e shijon, po e shijon? Po shijoj, Alba. Okej. Okay. Më bëjë qefi, më vjen mirë. Okej. Okay. Okej, okay, Donald, mund kthehesh. Okej, okay, faleminderit. Faleminderit. Ecim me... në dhomën e rrëfimit do të vi Iliri.
Më mbroma gjithë. Ej, mirë, si je ti? Mirë, kryeve për fare. Atëherë, dy emra, dy arsye. Dy emra, dy arsye. Atëherë, para se të bëj këtë, unë doja vetëm t'i uroja, e di që nuk është akoma 1 vjetori, po me 1 vjetor bëj 20 vjet me atë që është I lirë, romantiku! Dhe që nga falu, gjë më bukur që është Emili. Sa vjetë bëni më? 20 vjet. 20 vjet bashkë. 20 vjet që jemi fejuar. E kam rëmbyer nga Verona si një Juliet bukur edhe sola në Rom. Mirë por. Dhe nuk e lëshove më. Nuk e lëshove më. Mami, babi, Olti, ju dua shumë. Atëherë, dy emra, dy arsye. Dagzi, mendoj që si njeri, si çun i zgjuar që është, duhet gjej arsyetimet e duhura kur ka diçka serioze për të thënë, siç është nominimi. Okej. Personi i dytë. Meridiani. Arsyeja? Arsyeja është që në disa momente ka folur drejtimin tim direkt me mua, siç ishte tema e historisë pavarësisë etj. Pa lidhje. Nuk e pres as nga Meridiani që të shprehet në atë mënyrë kur dikush tjetër nuk din asgjë në lidhje me temën. Okej. Kujtoj se un dija diçka, po faktikisht nuk di asgjë. Në rregull. Mirë Ilir, urim edhe një herë, mund të kthehesh. Faleminderit. Në dhomën e rrëfimit do të vi Angel. Thanks. Hello, sërish Arbana. Hey Angel. Si je? Mirë. Duke qenë lumtur, a? E lumtur sepse po numëroja një ditë edhe më rezulton që 7 herë kam dëgjuar atë hap zyrtarisht televotimin dhe emri im ka qenë brenda. Dhe kam kaluar vërtet sa javë kështu me ankth dhe çdo nominim dhe çdo javë ka pas një ndjesi ndryshe. Ja, pra mund të rishe qetë sa kohë. Po këto 3 ditë kam qenë qetë. Në fakt edhe sot do jem e qetë, kështu që do e bëj gjumin e qetë. Edhe realisht, unë të njoh ty se si je, unë e di se sa e lirë je ti në mënyrën se si e jeton jetën tënde jashtë. Jetoj lirshëm dhe brenda, është një eksperiencë që vjen vetëm një herë në jetë. Jo. Do të thënë, ti di vetë se si e zgjedh ta luash lojën edhe ta jetosh aty brenda, por që ndonjëherë më vjen keq kur të shikoj që frenohesh, stepesh pikërisht nga çfarë do mendojnë banorët, çfarë do mendojnë publiku, të gjithë ju, më vjen keq. Jo, unë nuk ti di shumë mirë që unë nuk hyte njerëzit që kam frikë se çfarë mendojnë njerëzit apo stepen, po nuk do doja kurse si që prap një arritje tjetër në jetën time t'ja atribonin pranisë së një mashkulli afër meje, kështu që më ka ardhur shumë keq sepse kam mërzitur arbrin, po besoj që tashmë njerëzit e kanë të qartë që unë nuk kam nevojë të luaj me arbrin, kështu që lirisht mund të rrim të dy shumë rahat dhe të kalojmë shumë mirë. Okej. Okay. Tash jemi në rregull. Okej. Okay. Dy emrat e mi janë Meridiani dhe Valoni. Arsyet? Meridiani sepse ku di unë, këtë komentin e fundit do kisha pas qef që të vinte të ma thoshte edhe për ballë, sepse që nga dita që ka ardhë, ka ruajtur një raport, le të themi pozitiv apo të mirë me mua, ca kunja lart e tutje, ça jeti e njëti. Dhe më në fund e zbulova ça isha një përdoruse njerëzish. Kështu që mendoj që Meridiani, duke qenë se nuk kam ndonjë afrimitet madh dhe ka thënë dhe këtë gjë në fundit, është arsyeshme të them Meridianin. Valonin pse? Valonin sepse të them të drejtën nuk kam arritur të kem një komunikim të mirëfillt me atë apo një marrëdhënie të caktuar, edhe dje madje kur po diskutonin pjesën e pyetjeve, tha që kur i kishim pyetur se cili mendon që nuk e meriton emrin VIP, a është VIP diçka e tillë, tha hajt sa ja futa tha thash emrin tënd, un këtu për hajgare kam ardh. Nëse Valoni ka ardhur për hajgare, atëherë le ta shikojmë se sa hajgare do jetë kur Valoni të jetë në nominim edhe. Në rregull. Mirë, ne mund të themi gjithë fundit fare. Dua t'i them vllajt tim, që e dua shumë dhe është vllai më i mirë në botë Arbana, se nuk e kam përmend fare dhe kur pash letrën e Romeus dhe Donaldin që po çante thash, si un nuk e kam përshëndetur asnjëherë vllajin tim, po e përmend çdo ditë këtu dhe realisht është një djalë i mrekullueshëm që është aq punëtor dhe nuk më lodh fare se ç'më lodhin këta çunat këtu. Okej, mirë, atëherë përshëndesim ne. Faleminderit Angel, edhe
Mirë, marim dhe një nominim të fundit, krasim në dhomën e rëfimit Sabianin. Eja, Sabian? Po, Arbana. Ej, Sabian. Po. Dy emra, dy arsye. Engjin edhe Daxin. Arsyen? Kam pasi të patë këto ditë në ata. Pa arsye më të fordo. Po, Engjin nuk mund të nominosh, sepse ka imunitet. Duhet zgjedhësh dikë tjetër. Ta kjo është gjë vështirë tani. Po, e thamë, Sabian. E, arrova. Preferuarit. Thjesht isha pak i mërzitur. Po, pse u mërzite? Tregom. Po se nuk e kuptoj pse mund të sulmosh njëri kot pas një arsye. Pa pasur asnjë debat verbal me tjetrin, thjesht nga opinionet. Sabian, po, kjo është loja, ëh? Ndonjëherë ka edhe sulme, ka edhe përplasje, ka edhe pak nejsi, ka edhe debate, ka edhe... Nejse. Jemi dita 60. Mashallah. Mashallah. Atëherë, përveç Daxit në këtë rast, kë nominon tjetër? Se di, po te Benjada. Benjadën. Pse? Po e shoh pak më larg këtë ditë, nuk e di. E shikon më larg vetes, a? Po. Okej. Okay. Se kuptoj atë. Në rregull, Sabian. Faleminderit, mund të kthehesh. Faleminderit ju. Faleminderit. Të futet edhe unë. Mbyllim lidhjen me shtëpinë dhe shohim pak situatën me nominimet e marra deri tani nga 4 banor të shtëpisë. Shohim se cilët janë më të nominuarit, ju kujtoj që PM and Dax janë ende një konkurenti vetëm, ata kanë zgjedhur që të luajnë kështu, të dy së bashku si një konkurenti vetëm, ndërsa e kanë nominuar në mos gaboj dy persona edhe Meridiani. Lutem ma ndihni edhe në ekranin e madh tabelën që ta shikoj se cilët janë të nominuarit. Atëherë Ariola ka një vot, Benjada ka një, PM and Dax kanë dy, Meridiani ka dy, Monika ka një dhe Valoni ka një. Shohim se çfarë do të ndodhë me nominimet sonte, vetëm pas pak, ka publicitet, rikthehemi më njëherë. Sa duhet bëjmë e gara, më shkuja, shumë, sa bëjmë vështë e forë. Edhe e në gjithë nëse është duhet bisha. Këse, unë i... Qa ka? Dhe të bishëm. Nëse kemi provë. Po, do i mbaj këto. E, këto do i mbaj. Po, në mërej që... Po, s'ka. Po, me gjinë të thonë, duhet a bëjmë 5 quna, përshë në... Ta bëjmë 5 quna. Kur ta hegjësh në zotë, përshke. Po, është fjalë më lehtë nga pa. Se jera do më shkurtë ashtu me kumë do vinë më elastike, çu është dush më. Ja te kemi sërish së bashku drejt për së drejtë në ekranin e Top Channel do marrim të tjera nominime nga banorët tanë, ju lutem mundsoni lidhjen me shtëpinë. Ja te kemi sërish së bashku, më dëgjoni? Atëherë do ecim me nominimet, ju lutem në dhomën e rrëfimit të vi Valoni. Si e? Më dëgjon? Unë nuk të dëgjoj mirë. Duhet të kesh fikur mikrofonin, më thonë. Që po andes. Okej, okay, kujdes. Okej. Okay. Okej, okay, atëherë, dy emrat e tu cilët janë? Dy emra? Po. Para është Antonella, për arsyen që... duket si person provokativ, jeftë me mu, po me gjithë shumicën e banorëve këtu. Mhm. Kurse personi dytë, jo që kom diçka që nuk më pëlqen ajo, po thjesht nuk më është afru, ose është vetëm një person që s'kom ndajt as 5 sekonda, më i më thonë vetëm, është Angel. Pavarësisht që ka dalë si e preferuar e publikut. Po, nuk mund ta nominosh? A, më falë, po, harrova. Kam shumë të vështirë. Duhet një emër Valon? Po. Po them Benjada. Arsyeja? Arsyeja është e njëjtë se unë i afrohem shumë, po gjithmonë distancohet. Në rregull. Mirë Valon, faleminderit, mund të kthehesh. Në dhomën e rrëfimit,
do të ecim me Antonelën. Përshëndetje Arbana. Përshëndetje Antonela. Atëherë nominimet e tua të para janë këto apo? Mund nominoj gjithkënd përveç atyre tre. Po. Okej. Nominuesi i parë është Valoni për motivin e debatit, edhe ishte një moment që donte të ikte nga shtëpia dhe mua erdhi keq dhe ndërkohë te pyetjet e Tekiles isha unë ajo që ai do donte që të ikte të premten pra sot. Dhe u habita, thash pse jam kaq mirë ka herë me njerëzit kot. Dhe ai është i pari. E dyta është Ariola. Arsyeja? Arsyeja se për mu shtirët si dikush që nuk është. Okej, okay. Në regull. Falem derit, Antonela. Mu ta përshëndes vajtim vogën. Pa tjetër. Flori të dua shumë. Okej, okay. Mund të kthesh, Antonela, falem derit. Thank you. Ecim me Meridianin. Në dhëmë në rëfimit vjen Meridianin. Opa! Opa, ja te kemi. Arban, përshëndetje. Përshëndetje. Atë e emri parë Sara, sepse nuk përqen faktin që ndikohet shumë nga opinionet të brënda. Edhe një debat që kam pasur unë, më ka shku ka marrë opinionet tjere për ta të ndonjë një përgjigje mua. Po. Dhe emri dytë është Monika. Kam pas një bisedë para 2-3 ditësh me Moniken dhe i kam thënë që duhet kesh më shumë besim tek vetja dhe mos ta vash lojën tënde këtë tjerët. Okay. Nuk më pëlqen fakti që ajo më shtyn drejt qeni dakord për çdo gjë që thot Iliri në shtëpi. Në rregull. Faleminderit Meridian. Është momenti i Benjadës. Përshëndetje Arbana. Beni, ke splendore që je sonte Beni. Faleminderit, mos të bëj komplimente se bëmë kuqe. Ja, po je shumë e bukur, ti je gjithmonë shumë e bukur, po sonte të shkon bluja shumë. Faleminderit. Kë do nominosh? Atëre, nuk do sha të bësha emrin e Monikës, të si vërtetëm se në këto ditët e fundit kemi folur. Monika ku flas për kinema, për arte, flas shumë mirë, të si vërtetëm, po pastaj ku janë momenti e lojës, shikoj si ndryshon, edhe sot e parë si prap akoma vazhdon. Edhe thonë fjalë shumë forta, ndoshta unë atë ditë thashë fjalë fort, po e kuptoj si mund nga jer mund të shprehem edhe një fjalë si nuk e di mirë kuptimin. E kuptoj. Këtë nominosh atëherë? Monikën? Monikën dhe? Edhe më vjen keq Valonin pse është i fundit si ka ardhur dhe njoh më pak. Okej, okay, si ne lidhur shumë. Mirë, faleminderit shumë Beni, mund të kthesh edhe unë të po. Arbana, kjo shef të përshëndes mamin me babin, se pastaj thonë nuk i mendoj asnjëherë. Okej, okay, shumë mirë, përshëndetje. Ciao, ciao. Eci Mëtej, në dhomën e rëfimit, vjen Sara. Lo, Arbana. Ej, Sara. Arbana. Urdo. Të lutëm, para se të filloj. A mund të përshëndes pak mamin dhe babin? Pa tjetër. Okej, okay, se nga që e di që në këtë moment po më shohin dhe dua të them që më mëkojm shumë dhe shpresoj shumë që mos të jenë mërzitur me shumë gjëra për e thana që ka ndodhur këto në shtëpi dhe ju dua shumë. Ta kish më vjen që nuk po shironi dhe ta jetoni atë eksperiencë sikur të ishit realisht të lirë. E di. E di Arbana, kjo është, i gjithë kjo problemi vjen vetëm nga unë, kështu që... Shiroj vetën, moj Sara. E di, e di. Të filloj? Okej. Okay. Atëre, personi parë që dua të nominoj është Antonela, sepse deri tani nuk e kam gjetur, nuk po arritja ja kuptoj do tipin, njëherë është mirë, njëherë është keq, dhe kjo gjë nuk më pëlqen tek ajo, loja që po bën. Dhe personi dytë që dua të nominoj është Valoni, sepse është ndër ato banorë që kanë përshtypjen që sado ditë të kalojnë këtu do e ketë pak vështirë që të ta gjejë veten plotësisht si banorë Big Brother. Okej. Okay. Ja. Mirë, faleminderit Sara, mund të kthehesh. Faleminderit. Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Jemi të sigurt që nuk dëgjohem atje, kemi marrë të tjera nominime, të cilat
Me siguri ka ndryshuar situatën e nominimeve paraprake që morëm në pjesën e kaluar. Tani është momenti për të folur për kryefjalën e këtyre ditëve, pikërisht për afrimitetin mes Donaldit edhe Trixës. Kemi folur në këtë studio, kanë folur opinionistët, kanë folur të larguarit nga shtëpia Big Brother, kanë folur shumë banorët brenda shtëpisë, ju i keni parë dhe i keni ndjekur. Është momenti që të flasim me dy protagonistët. Kështu që ju lutem mundsoni lidhjen me shtëpinë. Jam sërish me ju, do bëjmë një pauzë nga nominimet, sepse do doja të vini në dhomën e rëfimit Donaldi dhe Trixa. Mirë mbrëma, Arpana. Mirë mbrëma. Si e Trixi? Mirë, shumë mirë. Po ti Donald? Urdhro. Si e? Mirë, faleminderit. Okej. Okay. Keni ndonjë ide se pse ju thira? Jo, nuk e di. Keni ndonjë gjë për të më thënë? Të flasim vetë? Po. Si jo, si është po pyet, keni ndonjë gjë për të më thënë? Po, pyetish kë aty. Eskaleta? Po, në që se kemë e pyetë. Unë s'kam asë një pyetje me thënë të drejten. Okej, po. Po kam një gjë për t'ju treguar edhe pastaj do doja të më thonit juve ndo një gjë që keni për të thënë, nëse keni për të thënë. Nëse s'keni për të thënë, më thoni asë gjë. Në me thënë jeni dy njërës lirë, thonit bëni qatë doni, kështu që shojmë klipin. Se edhe nga largimi i sejtë, jo, ai është një mështak më i lirëshëm dhe e kam gjithë më ta për Trixën. Kusht do të kishte qenë këto brenda, këtë gjëja, ishte e pa e vetushme. Është shumë gjënavë që dëgjojnë dy njërës të afirnojnë vetën e vetë se mendojnë që mos duket si kur po prishet diçka, po ndodhë diçka. Qëllim kam dashur që mos t'ia pranoj vetes të që prej situatës kam pas, po vdes për njerëz që më kapin batuta dhe më futen në mendime. Dhe këtë gjë kam parë gjithmonë tek Trixa. Ka thënë, nëse do të pëlqente dikush të brenda nuk do frenohesh. Po. Kurse jam i lirë. Unë nuk mund të flas shumë. Kam postuar të dy në storyt e mia në Instagram ku kam qenë jashtë. Jam në siklet nga situata që ka kaluar, pastaj ndodhin gjëra të më bukura që ti nuk i kontrollon dot. Nga të dy nuk e thaj që nuk rindet pa njëri jam... tjetër dhe do jemi bashkë. Të dy thamë, po putemi si shokë edhe qasën kur delim jashtë. Nuk e di sa është rëndësishme fjala jonë, diçka e bukur nuk mund të ndalosh. Në brenda vete si kam dashur, unë di se çfarë po bëj. Pyetja është kjo, je free, je okay? Gjërat nga funksionon shumë dhe nga të më po më pëlqen. Kam dhe atë shikoj dhe që shioj të gjërë. Nga shikoj pare në mbrapa, nuk po ndihem mirë. Këta ndikuar që të në semi në spet fjallë, kam ditë pozitën që ndodhe i semi. Të brënda dhe s'kam dojë që të në siklet për asgjë, për kam dyrë dhe dhe. Nuk kam s'kam bimë. Për ndaj dhe të debati që pata me semi, në vendos aplikan dihi, sepse nuk realisht dhe nuk po mund jam. Për mu nuk është lojë. Shumë është e mirë. Shumë, për gjithë qka e mëndon me shpirt, e mëndon me pasër ti. Thirë s'kom që vëmë nuk kërkon si kleta, të në du veç me rrjedhë. Më vjen mirë dhe ndihem shumë mirë. Ana e Donaldit, o tha, nuk dua tha që ti të mërzitësh, unë e di shumë mirë se qa po bëj. A i e ka të imonin dorë, që ofësa i ma jep dorën dhe thot hajde hidhemi, unë do hidhem bashkë me të. Rëth ti, më mirë atë frima, në kuptimin e mirë të fjallës. Po filmojme? Jeni aty, po. Këtu jemi.
Okay. Triksa ka me sikletë gjën dhe unë e kam kuptuar. E kam kuptuar të pjesë. Nuk duaj që Triksa tjetë sikletë për asgjë. Sepse unë përbeja të që duaj. Ajo që duaj shkjo. Okay, guys. Unë këthejeni. Falem derit. Falem derit. Ma gjë? Jo. Po vjen. Je gati me thanë. Okej, ndodhim lidhjen me shtëpinë, do ta diskutojmë edhe në studio, edhe me të eliminuarit, edhe me opinionistët. Sonida. Do të shemi fjalën. Po, Soni. Po ja kaloj. E di që e ka kërkuar fjalën. Thjesht doja t'i thoja Donaldit diçka, nëse do mundja. Jo, nuk është e lidhshme. Jo, okay. Jetë lumtur, po dua të më kthej gjinin. Okay, është një gjë që mund të bëhet shumë kollaj. Sonila, në fillim të programit kisha një ide timen, kisha një bindje timen. Tani me reagimet që pash tani, duhet ta pranoj që ka diçka të sforcuar. Është diçka që precipitoj shumë shpejt. Pra, unë do të kisha pritur, natyrisht ndjenja mund të ketë, nuk paragjykoj fare, dëshirë kam që ata ta jetojnë sa më lirshëm këtë gjë, sepse në fund fundit dhe ajo që pam, mua më vjen pa keq të përmend Borën se nuk është prezente, është një person i tretë. Absolutisht, dua të bëj edhe unë një qendrim që të gjithë na vjen keq. Patjetër dhe kam një respekt tjerë zakonisht. Një vajzë si Bora është futur në këtë, është në këtë situatë, duhet të jetë një presion shumë i madh për të, realisht. Saktë. Unë si grua e kuptoj shumë mirë dhe unë kam qenë një nga ato që kam ndier se mund kishte një dashuri, një pëlqim, një dashuri për rallash, dhe ndoshta edhe mund të ketë, po ndonjëherë asnjëri nga ne nuk i di se çfarë do secili prej dy protagonistëve, dhe besoj që të gjithë ne që jemi jashtë duhet të respektojmë si Borën edhe Donaldin. Ça do njëri, ça do tjetri. Plotësisht dakord, prandaj të thash Erban, që duhet qenë se respektoj shumë Borën, por ka diçka, ne nuk e morëm dot kurrë për kufizimin e qartë të një raporti midis Donaldit dhe Borës. Edhe në atë puthje, unë thashë, ishte më shumë dëshirë e madhe e publikut për t'i parë bashkë. Absolutisht. Dhe nuk i pam dot. Pra ne nuk ka. Dhe në mungesë të një definicionit të tillë, unë deri isha shumë okay, deri sa pam videoklipin fillim. Reagimi më pas i Donaldit me Beatrixën është i nxituar. Sepse dakord, e kuptoj, ka feeling, ka kimi, janë me njëri tjetrin, por këtu ka një qëndrim. Do me thënë, t'i hynë aty brënda, nuk ka nevoj as të pranosh kaq hapur që po, kjo është gjëja që dua dhe vendosa, se prit, nuk ka ndodhur ende procesi, pra unë do të kisha pritur nga Donaldit dhe Beatrixit, thoshin, po, po lindi çka, por mos nga bëni presion, na lini të kuptojmë dhe ne çfarë pëndodhë. Dërsa ata, na tha ne, sa po na e dhamë përgjigjen që, jo, i çfare, as mos nga paragjykoni, as mo, ne këta jemi, po doni në mbani, po doni. Okej, Arbo? Arbona, unë mendoj që është një hap i nxituar, në fund ditës është ajo që njerëzit ndjejnë dhe transmetojnë tek ne nëpërmjet kamerave. Vazhdoj të mendoj dhe ndjej një farë zhgënjimi nga Donaldi, gjithashtu dhe pak nga Triksa për faktin që duke qenë se është ndjeni të gjithë historisë, natyrisht edhe mund të pyeste për një sqarim më të mirë nga Donaldi, edhe pse disi ai në shpeshherë e ka thënë. Unë gjithmonë, të pak të nga eksperienca ime, gjërat i mendoj, duaj që të mbyll gjërat që kam me njerëzit e tjerë për para se të hedhë një hap me njerëzit e tjerë. Shpresoj që të mos lëndohen njerëz nga këtë program, se në fund ditës ne kemi kërkuar gjithmonë që njerëzit të tregojnë atë që ndjenë, dhe njerëz jemi të gjithë në këtë botë, gabojmë. Kjo na bën ndoshta më të mirë, sigurisht duke mos harruar asë njëherë që e shkuara nga ka bërë kjo që jemi, edhe ndoshta disa shpjegime duhet i japim dhe të shkuarës. E kuptoj. Kedi. Unë realisht kampanjë dhe naltë tjetër ku ishte tema për Borën, dhe e kam ndjerë dashurin që ka pas për Borën. Këtë që përshofëm duket me vërte jo shumë rrilë dhe më duket shumë e shpejt, por në atë shpi ndodhin shumë gjëra nga anë emocionale dhe
në qofë se këto të dy e kanë vendosur këtë rrugë, why not? Vetëm jam pak, më duket pak si shumë e shpejtë, jam konfuz pak. Igli? Ne po flasim për dy persona të rritur dhe fjala kyçe për mua pasi ata të dy e parë në videon ishte Donaldi që tha unë po bëj atë që dua. Pra në fund fare kush jemi ne të gjykojmë atë që do Donaldi? Pra ne mund të gjykojmë një histori, unë s'mundem sepse thashë nuk e njoh historinë, por ai e tha unë po bëj atë që dua. Kështu që pse okay. Jo? Paloma. Atë Donaldi e thash dhe në fillim mund të doj çfarë të doj, të bëj çfarë të doj, po pas qarruar ca gjëra, ca lëndime, ca njerëz që ndihen keq, besoj se nuk duhet ja kishte hapur rrugën gjithë kjo kësaj dashurie. Mund të ndërhyj prapë? Ky është mendimi im. Ndoshta juve njihni personin tjetër, unë edhe Donaldin 6 ditë e njoha, por ajo që po them kur them Donaldi tha po bëj atë që dua, është që ai po i merr përgjegjësitë e veta. Për vendimet e tij. Pra, pse duhet ne të marrim përgjegjësitë për vendimet e Donaldit? E kuptoj. Thjesht kaq. E thjesht po gjykoj. Nxitimi është nxitimi ynë i publikut, Arbe më fal që të ndërprerë. Është nxitimi, është dëshira e madhe për t'i bar bashk borën me Donaldin që na shtyu. Jo, absolutisht, ata u afruan vetë, nuk është se ishte dëshira e publikut. Jo, ata nuk pyetën një publik kur u lidhën dhe kur u ndan. Paloma, ata nuk ishin preferuar sytë e publikut si çift, po jo se. Shikoj, edhe në leximin e gjuhës së trupit. Nëse nuk do ta kishin dashur, nuk do ta kishin bërë kurse Sonila. Ta dëgjojmë Sonilën. Jo, unë dua të them një gjë tjetër. Unë nuk dëgjova asnjë pohim nga të dy të sakt që ne jemi bashk, unë do të të pres kur të dalësh unë. Ne pam një gjuhë trupi e cila kishte një Donald të pasigurt, i qëllonte me shpulla erpasere sa u bë dhe subjekt humori nëpërjet. Kishim një borë që dhe afrohej dhe largohej, një çerek puthje, të cilën më shumë e fantazuam, e dëshiruam, e pikturuam sepse është në natyrën njerëzore. Këto janë, këto nuk apelojnë instiktin, këto apelojnë emocionin. Shi, nga kjo pikpamje nuk pati definicion, nuk pati përkufizim të kësaj gjë. Unë nuk jam për sqarim, fjala sqarim mua më lodh pak. Unë jam për pak më shumë respekt. Dhe respekti nuk jepet domosdoshmërisht, as me fjalë, as duke dhënë llogari publikut. Me ca akte, pak më të përmbajtura, apo edhe vetëm me shikime. Okej. Okay. Mirë. Do shohim se çfarë do të ndodhë me këtë histori dhe natyrisht do të kemi mundësinë të vazhdojmë të flasim për të. Ju lutem më thoni lidhjen me shtëpinë. Po, zot e urrej me krejt. Po, do. Atëherë jam sërish me ju. Jam sërish me ju. Pas pak do të ketë një surprizë për dy prej jush. Dhe duhet të vendosni ju se kuj do t'ja jepni mundësinë për këtë surprizë. Mendojni, diskutojni dhe do t'ju pyes pastaj, do t'them sërish tek ju. Okej? Okay? Ka publicitet ndërkohë, rikthehemi vetëm pas pak minuta së bashku drejtpërdrejt së drejtë në Top Channel. Mund të çamë në tjetër. Po janë një dy shumë që kam shumë që të të tregoj, po në e kur të dalin kismet. Që? Një dy. Ose një informacion, një qka e po që i kam dojë. Fix. Ja, këtu do të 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 Qëse është me Skype, është Iliri dhe Benjada, se... Po, po do të them ne dite në Tequila Receiver. Në Tequila Vava. Beni s'ka parë shumë, Ilija s'nuk ka marrë asë një surpriz nga familja. Të gjithë me. Ha? Në familja? Në kamer nga familja, nga një miki afër, nga një njëri në gusht, për të ti ke qenë vetëm ke e mishtë. Si të shofë nëse është diska emocionore, dhe të me posë për parësia ta që janë një të pot. Që janë shumë mama të sena tjetë këto, kështë që E mas ne i konsultohme dhe njerë. Jemi sërish së bashku drejt për së drejtë në ekranin në Top Channel. Do të shkojmë në shtëpi për të marrë nominimet e fundit, ju lutem mundsoni lidhjen. Atëherë jam sërish me ju, ju lutem do vazhdojmë me nominimet, vjen Ariola në dhomën e rrëfimit. Jo, zemër, kurrë. Hej Ariola. Hej Arbana. Mbrëmje e fortë, ë?
Po. Okay. Po, duhet të thënë. A je mirë? Jam shumë mirë. Okay. Jam shumë mirë. Okej. Okay. Emrat e tu? Po, pa tjetër. Kësaj radhje, kësaj radhe pa bretje ndërgjegje edhe shpirtrore, Antonella, sigurisht. Në rregull. Edhe... Valoni nga që është i fundit, por që nuk kam do një arsye madhore për të. Me tjerët jam më e lidhur. Jam afër. Dakor, Erjola, falenderoj, falenderit, mund të thesh. Është momenti i Monikës. Hajde, Monikë, thejku. I thash unë grupet sot. Ej, Moni. Mi mbrëma të gjithë. Mi mbrëma Arbana i mrekullushme. Mi mbrëma Monika mrekullushme. Atyre, më thuaj, këtë do të nominosh sonte? E vështirë, sigurisht. Do nominoj Meridianin, me shumë vështirësi e kam këtë emër. E shof një konkurent shumë të fort. Okej. Okay. Dhe Beniadën. Edhe Beniadën, për mosmarveshje që keni patur, për... Jo, nuk është për mosmarveshje, është thjesht që nuk e njoh shumë, nuk më njeh, dhe në momentet që as mundohemi ta njohim njëra tjetër, normal që mund të vitë kjo lloj nominimi. Okej. Okay. Arbana, po. Të lutem. Po, patjetër. Do të më falësh se ndoshta do të dal pak nga. Jo, jo, s'ka problem. Një mikesha ime dhe një artiste shumë e madhe e teatrit kombëtar, sot ka ditëlindjen dhe unë dua ta uroj nëpërmjet ju. Bëhet fjalë për Olta Daku. Olten e urojmë të gjithë nga studio se e duam shumë. Olta Daku, unë nuk e di sepse jam e izoluar super motra ime, se dia ka ardhur ajo ora 12, po të uroj me gjithë miqtë tanë të përbashkët me Majën, Mirin, Raelvën, Rovin, të gëzdoni sot dhe të lumturojni dhe ju dua pa fundem, ka marrë mali shumë Olta Daku. Të putë shumë fort edhe 100 vite të lumtura dhe suksese në skenë, se e meriton. Bashkojmë me urinin tënd, Monik, edhe të falenderoj, mund të kthesh. Falenderit shumë, e dashur Arba. Falenderit. Mirupafshim. Marim tani nominimet e PM and Dugs. Të dashuroj si që... Përshëndetje, Arbana. Hej, Quna. Hello, hello. Si ja jemi, shumë mirë po dukesh. Falem të herë. Si jeni ju? Apo më nja jo? Po, ti, vërtet kanë gje këto flo. Falemderit shumë. Për sotin. Atëherë, kë nominon ju? Atëherë, unë po du me nominu Antonele, për shkak se shumë shpesh me nga shpisë qëllë tema që nuk ka nevoj me ditë kërkush. Okay. Edhe që e lë tema që nështë ta kur që nuk mësën asë kush pëj tyne. Edhe të pakten, unë menej që gjysën e shumë respekt për Antonelin, se shumë e drejt për drejt, po në këtë sfirë nuk më pëlqen eqa dhe menej që Antonelin andikën shumë njerëz me ndru kanolën e televizore shkokit. Dax? Të Arbana, unë si një gaforë e vërtet. E ndjeshme? Po, kom vendos se tri largimet e fundit janë konë serezisht largimet që më kam prejkë shumë edhe një farë mënyre sot po du me nominu emocionalisht edhe sigurisht që njerës që mas pak t'jo mafru me ta janë tre njerës të fundi që janë imë rana edhe Antonelin veç e nominoj PM-i edhe jam mes Valonit dhe Meridianit po do e zgjedh Valonin se Meridianit për mu u konë super i mirë këto ditë në fillem kështu që Valonin pa asë një arsye personale veç që jam, nuk po du më mërzit shumë nëse del dikosht në të premte, se më ka bursi shumë pak. E kuptoj. Mirë Quna, falemderit, mund të këtheni, falemderit. Ciao. Dhe e fundit që do të vi për nominimet është Triksa. Don't cry, Loçk. Hi, edhe në herë. Hej, Triksa. Të filloj? Po. Atëherë, të parin do nominoj Valonin. Përveç situatës me Antonelën, që nuk më ka pëlqyer se si është shprehur. Gjithashtu nuk...
unë e njofë dhe nga jashtë, prisja ti ishte më jafushëm. Okej. Okay. Edhe Meridianin gjithashtu, bën vetëm ta shaka, kështu nuk po gjetë njëjtën vibe. Okej, okay. Yeah. E kuptoj. Në regull, mirë Triksi, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kemi marrë të gjitha nominimet të kësaj nate. Do të mbyllim lidhjen me shtëpinë për të parë grafikun përfundimtar të atyre që do të jenë 4 të nominuarit në ditët në vijim. Mbyllim lidhjen me shtëpinë, ju lutem, dhe shohim tabelen. Atëherë, sipas tabelës, 2 vota për Ariolën, 3 për Beniadën, 2 për PM Dax, 4 për Antonelen, 4 për Meridianin, 3 për Monikën dhe 7 për Valonin. Pra, i bie që shkojnë, meqense kanë numër të barabart votash, po Monika dhe Beniada, shkojnë 5 në nominim. Beniada, Antonela, Meridiani, Monika dhe Valoni. Mirë, do shkojmë t'ua themi këtë gjë banorëve. I lutem mundsoni lidhjen. Atëherë, po ju them se cilët janë të nominuarit e natës së sotme. Të nominuarit janë Valoni, Meridiani, Antonella. E dia. Se ka dhe tjerë prap. Monika. Dhe Beniada. Pra të nominuari do t'jen 5, Monika, Beniada, Meridiani, Antonella dhe Valoni. Suksese! Njëri prej jush do të lërë shtëpinë të premten. Mirë, tani do të shkojmë dhe do të lidhim edhe njërë tjetër me Jetonën, e cila në studion e Artkand besoj ka përgjigjen finales. Nëse kemi një blerës, cili është aji apo ajo. Jetona? Përshëndetje sërish Arbana, përshëndetje të gjithve. Sigurisht u vi sërish me lajme të reja. Kemi në fakt një telefonat, një zotri, pra një ofertues si dëshiron që të dëgjohet, për të qenë sa më transparent edhe për ju, edhe për publikun e gjerë, sigurisht edhe për banorët e shtëpisë, për edhe për Donaldin natyrisht. Nuk e di nëse e kam në linjë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studion ton, mirë se erdhët në Artkant. Ne presim live ofertën tuaj. Urdhëm pas një qështë gjëma të gjëme të këputje. Pa problem, doja t'ju pyesja dhe një herë, cila është oferta juaj? 12.000 euro. 12.000 euro! Wow, 12.000 euro! Atër, ti për pjesë e një kauze shumë të rëndësishme, ju e dini që parat nga blerja e kësaj vepre do të shkojnë për bamirësi, apo jo? Pikërisht për ta është ju ka marrë pjesë dhe unë në këtë gjë. Atër, 12.000 euro, faleminderit shumë. Është oferta finale, faleminderit. Të përqafoj shumë, Vlasko. Të bua shumë. Ati bravo i qo, dhe i lumë që të duar dhe që nga bëri krenar për i bëmë i fitë të ti. Si? Si zëmë? U shkëput, bravo të qokë dhe faleminderit të Donaldi. Na bëri krenar dhe i lumë që nduart për të vepër kaq të rrallë që e ka bërë sigurisht edhe e firmosur nga gjithë. Kjo vepër është e firmosur nga gjithë pjesëmarrësit aktualisht në shtëpinë e Big Brother. Jetona, të falenderoj shumë për këtë lidhje dhe për këtë punë fantastike që ke bërë sonte. Të përshëndesim. Faleminderit. Faleminderit. Lidhemi me shtëpinë. Jam shumë e lumtur, gjithë këto para që do të shkojnë, ju thash, isha e sigur që do të ishin jo për tre, po më shumë. Atëherë, kjo ka qenë një vepër që Donaldi e ka pikturuar gjatë
asaj dite aq emocionuese, Donald, si ishte ta përjetoje pavarësinë e Shqipërisë brenda shtëpisë Big Brother? Wow, një super emocion, Arban. Mm-hmm. Wow. E bëra me gjithë zemrën atë gjën, megjithëse unë kërkova që të vizatoja diçka në mur edhe nuk na u dha mundësia në mur edhe morëm një çarçaf dhe s'kisha me çfarë vizatoja, vizatoja me... Kam ndjekur me shumë vëmendje gjithashtu edhe debatin që keni patur mbi faktet historike, më erdhi keq Donald që ti nuk isha updituar. Jo, nuk e di realisht edhe më erdhi shumë keq. Po pra. Po si, nuk e dije, nuk e kishem... Jo, ka dal kjo informacion, se nuk po bëj lidhen, ka dal kjo informacion, basi keni hyrë në shtëpinë e Big Brother, apo ka dal... Unë s'di gjë, unë s'kam di gjë, Arban. Nuk e dije që nuk është ngritur flamuri në Vlorë si përfundim? Ndoshta ne që hymë... Si përfundim, është vendosur që s'është ngritur Vlorë? Po! Dhe se di Donaldi këtu, Vlonjat? Jo, nuk e ka ditur, edhe ka përjetuar kejsh në pak. Një sekundë, është shëtuar nga emocionet. Vërtet ti mendon flamuri është ngritur në Vlorë? Po në Vlorë është ngritur. Po në Vlorë është ngritur, pse kush ngrit flamurin? Jo të bëj gola. Po votalleni me mua, s'ka mundësi. Donald, se unë jam Sonida, ë? Unë po. Do të thonë unë kjo raporti që kemi ne me historinë po bëhet shumë problematik, ë? Okej, okay, mirë, e di sa. Do mos të dish, jo këtu më lër të flas. Tani më lër të flas. Mos të dish që flamurin Ismail Qemali shkoj dhe ngritin Shkodër, brenda hyri një histori, se po ta kështë ngritur në Vlorë, Ismail Bej Vlora. S'kishtë të kësa. Këtë drejtë, po. Gjëzo. E di shua presën pasaj, pasi debati, si pasi diskutimi, presi të hapet perdja dhe të kejnë si edhe Ismail Qemali në aty të atakoj. Mi do në në qartë them, do shta pasaj do thuash edhe që Shqipëria është shliruar në 29 nëntarë. Dhe gjo, Donaldi, në erdi kejse të pam, realisht që ishe u shpërfituruar në një moment. I shpërfituruar, jo, po që... Po jo, po shikoj, dhe gjo, shikoj e veten. Oke, ta shikoj mja. Pambarësia e Shqipërisë është shpallur realisht në vitin 1913 nga Ismail Qemali, në Shkodër me atë Gjergj Fishtën. Flamurin e ka qëndisur Marigoja, e cila ka qenë e dashur e Ismail Qemalit. Ngritja e flamurit për herë të parë e ka bërë një kohë prej laj në vitin 1911 në deqiq të malësisë së madhe. Mbreti Zog ka ikur nga Shqipëria në vitin 1939 për të parë ndeshjen e Kupës së Botës në Francë, ku luanin Hungari-Gjermani. Në Xhmije Hoxha është akoma gjallë. Ka qenë 17 nëntor çlirimi i Shqipërisë. I Tiranës. Së fundi fare ka ikur nga Shkodra, po si çlirim ka qenë 17 nëntorin. Ku bazohesh homonin? E kanë dërguar Do të thotë çka kemi ditë ne deri tani ka qenë njerëz. Po super skandaloz. Unë jam miq i vogël me atë. Po është. Edhe unë jam miq i vogël, por akoma më shumë. Po të ndrohet data dhe viti e mos kemi qenë sakt në vitin e pavarësisë dhe në vendin, çka presun më nga historia shqiptare. Në dhe qëmëse këj vitë nuk është i rëndësishëm, unë nuk marë asë gjithë të bazë në historinë shqiptarë. Ku ka bëti kjo gjë e madhe, gjërë të vogla? Po nuk ka nga mua këta, këta po e përmisojnë historinë. Gjiskutojmë ne për i lirët, për e lasëve, ne s'po gjemë atë të pavarësisë. Ku di unë, nuk e, ndoshtë nuk e di unë. Ismail Qemali e ka ngritë murin në 1913 në Shkodër me atë Gjergj Fishtën. Fillova ta besoj dhe me hetë. Tamam, në 1911 e keni një shkolla. Një sekund, Prejlaj ka ngritur flamurin në malësi të madhe. Nikolnik Prejlaj mund duket që është këngëtor. Unë shpedi ka dulaj, veç e se kona e Nikolnik Prejlaj të tjune jërshit. Absolutisht e keni gabim. Maraf të pika. E dhënë e di Simonika që është provu të ngritë flamurit për para dhe kari me sukses vetëm Vlorë. Provu në 13-ën? Ismail Qemali e ngriti flamurin në Shkodër me atë Gjergj Fishtën në 1913-ën. Unë jam shkut si fmi në Vlorë dhe që të ngritë në që flamurin, bravo, jam i mirë të është pëdi që unë a shku këtë në atë. Kjo gjë ka që rëndësishme, me ndojë gjërat e tjera, të të voglë, nësë besoj asë në historija shqiptarë, pas gjë. Që se kjo që është gabim? Flamurin, ku shë që ndisi flamurin? Marigoja. Marigoja, dhe më falja, e dini që kishte një lidhje të fshetë historie 4 vjeqare me...
Me Ismail Qemalin. U habita për Ismail Qemalin dhe Marigonen. Marigonen. Me Ismail Qemalin. Nuk ka qëndis flamurin, ka qenë 19 vjeç, edhe nuk ka pas marrëdhënie dhe është histori. Edhe nuk ka historia që ka dalë kohët e fundit. Historik nuk ishte problemi datës, ishte problemi dashnores. Aty u bën më shumë keq, pse kishte pas Ismaili dashnor 20 vjeç. Edhe unë kam shumë të pasur atë figurën e Ismailit, a kupton? E këto gjëra duken sikur ja bëjnë pisë, kupton sikur nuk e di. S'dua asta çon në mendje. Ti po i thua pedofil Ismail Qemalin? Ça pas se çeli u bëra. Tallë shtyr. Është i madh fare, është i madh. O plak, tallë shtyr. Ça thua ti re, ai plak. Pasha i te pelenës e kishte 14 vjeçare të dashurën e vet. Elberoja nuk ka vdek 85 në realisht, po ka vdek në 79. Dhe duke, kjo është bodhe kjo opinioni mi sot kefit, zinë që ose manimet. Ramiz Alia bashkë me një gjmien a majtë në fsheu në këta për 5 vjetë asaj a majtë në fsheu. Dhe gjitha ta të zgjuarit e shpis mi u shingojen. Kjo është teori konspirative. Nuk besoj është e vërtet. U bëjë mi sot kefit zinë si që ka vërtet. O, Meridian, së punëtimi teori konspirative, duhetimi fakte. Nuk sem do të më shumë informacion duke qenë se kam hyrë mbrapa jush. Ai Meridiani nga ieri ja fut portën kot fare. Në një moment më erdhi shumë keq sepse e pash që u pre fare, u pre. Oh, un po them është fakt më ka vdek në 79 për të vdek. Bravo. Është bën një sup. Bravo. Është bën një sup. As për Nexhmien, asnjë më thon që ka vdek, as ka vdek. Nexhmi Hoxhën nuk e kam takuar personalisht asnjëherë. Do ishte interesante për mua dhe ta takoja. Ua. Ndoshta më i kërkoj ndaj mendim si e shikon Shqipërinë në ditët e sotme. Dikush aty në sallon sa që ka vdek, imagjino. Imagjino. Okej. Ajo është akoma gjallë? Habitën që është akoma gjallë, të më drejten. Dakord. Shqyr zoti, Arban. Arban, shqyr zoti. Se ti si andjera të ditë, kur si shë asë në qëllë, asë në tokë. Ama, të thash që ishë shpërgjëruar. Jo, tha. Arban, të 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 mitet, ty edhe gjithë shqiptarë, Donald. Po, që atë po, ti mos... Arban, kur drëmë një gatë. Po, Donald, ti tha dhe diçka tjetër që duhet a kishit kapur. Ore, di që qërë bëhet tani. Vinë autobuzat e Vlorës dhe di që a ju bëjnë juve. Ti e ke luajtur perfekt, dashur Meridianin, keni qenë shumë bindës realisht. Meridiani, jo jo shiko, Meridiani ka hupe si dhe i mua. Meridiani kishtë në shok Fevzon. Përmënde Fevzon që shiko. Shimove mua të ditë për folo. O, Antonella. Unë e nuha atë Arbana dhe i thosh janë të talë. Pasaj sa kjo, orë ti dha mos u talë. Oke, thash po këtë i mrakë. Që shko pa një nga një. Se që nëna ishe dhëmë që nuk duhet të flisnim dherë në prangë të tyra. E dhe i thash që janë të blodhiqe që të dhe vazhdojnë a ose ka problem se të gjithë e kanë ditur, ka qenë edituar në digital, ka qenë politikan keni bërë, ka qenë e gjitha shumë transparente, ka qenë edituar në dy kanalet digital që keni qenë gjithkohës duke luajtur, kështu që ne si publik të gjithë e kemi ditur, ju atje me njëri tjetrin keni qenë. Jo, e di si të plot. Albana, e di si do vinë kjo puna si puna e ujkut. Që i tha, ra ujku një herë, ra ujku dy herë, kur të mbjerë ujku ta mamë zdo besoj. Zdo besoj njëri. Mirë, tani do vim të shka të rëndësishme që nuk e bëmë parë, hapim zyrtarisht televotimin për të nominuarit. Votohet nga Shqipëria dhe nga Kosova si gjithmonë, ndërsa për Ilirin kam një surprizë. Eja me mua Ilir. Eja me mua shkojmë në Vodafone booth, e ke parasysh ku është ajo kabina? Do të mundësoj Vodafone një surprizë. Do të të lidh me dikë. Falë mundësive të pa fundme që Vodafone ofronë prej 20 vite se rjeti më i besuar. Okej. Okay. Vodafone. Ja, ku jemi i lirë, pak privacy më në fund. Ke një iPad aty? Po. Tëftoj të shosh. Atër, Ilir, që të shojmë dhe ne të lutëm merë iPadin dhe këtheu me fitur këtej. Okej. Okay. Ja. Je gati për t'i dhëm play, Ilir? Po. Okej, okay, mund t'i apësh. Më shte zërë.
Oggi è il 1° dicembre e sì, ed è il nostro anniversario, sono 21 anni che stiamo insieme. Quindi da quel lontano 1° dicembre del 2000 abbiamo fatto tanta strada, siamo cresciuti insieme perché eravamo due bambini, quasi, e siamo diventati grandi, abbiamo fatto una famiglia, abbiamo anche sbagliato a volte, sì, però tutti gli errori fatti, tutto quello che abbiamo passato probabilmente ci ha portato ad essere quello che siamo oggi. Cioè oggi siamo due persone innamorate che hanno una figlia stupenda, abbiamo costruito tanto insieme, per cui credo che forse anche le sofferenze passate possano essere servite ad arrivare ad essere ciò che siamo. Per cui ti voglio dire grazie per tutto. Ti mando un bacio grande, continua così, divertiti il più possibile perché è un'esperienza che non tornerà più nella vita, per cui cerca di prendere ogni momento e di sorridere un po' di più, divertiti, canta, balla, perché non vale la pena. Per il resto noi bene, Emily anche ti saluta tanto, quindi ti mandiamo un bacio enorme, te due asciun e te put fort. Ilir, do kesh mundësinë ta marrësh dhe ta mbash iPad-in me vete dhe ta bësh play dhe replay sa herë që të duash për ta parë këtë mesazh emocional nga Emanuela. E di që e keni humbur kontaktin me teknologjinë dhe keni harruar si përdoren edhe mjetet e teknologjisë, po mund të shkosh bashkë me të në salon për ta parë. Po mund ta marrësh me vete patjetër për ta parë dhe për ta riparë sa herë që të duash ti. Këtë mesazh ka të ndjerë që të kishte dërguar bashkëshortja pikërisht në 20 vjetorin e fejesës. Kemi arruar si shtypen tastet. Kemi arruar si shtypen tastet. Mirë, Ilir, ta shikosh sa herë të duash, ndërkohë që unë do doja tani të vinë me mua të gjithë në obor. Ah, përpara se të ikim në obor. Ju thash për një surprizë? Më dëgjuat, besoj. Atëherë. Kemi një surprizë, ju thash vetëm për dy prej jush. Është një dark që vëllai madh ka vendosur ta përftojmë vetëm dy persona. Keni vendosur se për kë? Donaldi me Trixën do t'ia jepni? Okej, Donaldi me Trixën, urime e merrni juve këtë surprizë që do vi pas provës. Jo, nuk do ndrojnë, thjesht do ishni mikrofonat edhe do vazhdojmë me provë. Do marim qorapet. Qorapet po. Qorapet po. Barbana do t'a bëjmë së treja grupet? Do t'a bëni të treja grupet, kam përshtypjen se po. Shiko, jo, e bëjmë kështu, po zjedhëm 4 veta që t'a bëjmë 4 bërbajsues. Hajtë, më ndihmoni pa, kush janë më të fortët? Të që janë në pantalona. T'a bëjmë qunat atëherë? Sabiani? Meridiani? Iliri Valoni. Meridiani jo. Iliri Valoni, thua Donald, kush janë më të fortë, se duat ta fitoni këtë provë? Iliri dhe Daksi. Hajde, Iliri, Daksi, Sabiani edhe Meridiani. Shkojmë. Shkojmë që una shkojmë në botë. Falenderojmë Klodin më pranë. E kemi falenderuar ta shi, hajde shkojmë bëjmë provën. Klodi të dua shumë lashko. Klodi sa shokët e mi më të mirë. Klodi të dua shumë lashko. Jo, i kam të ojë. O, zotë, ma. Jo, ju të tjerët nuk jeni darë. Do rini aty dhe madje, vëllai madh më thotë që do rini dhe ndryshe nga që keni bërë këto ditë, nuk do bezdis një njëri. Më dëgjuat? Po, se nuk kemi bezdisur në... Nuk e di. Për zotin asë njëri, për kokën e zotin, së kemi bezdis njëri. Dhe kemi parë punë tona. Arbana, së kemi bukë sonë të, si të bëjmë? Antonella, ti vazhdo në dënuar vajzë, unë nuk e di. E di, e nominuar, e dënuar, i prënoj. Të gjitha. Okej, dalim jashtë në borë. Pa. Shkoj. Fajnë sotit. Merdian, falinit për këtë gjupen. Darka. O, dio këtë bëjë. Që nga KFC-ja, Darka. Bë që të bëtë, nana. Utrimem. Hajde, gati, hajde. Hajde. Hajde, na. Zgare, Ljoçk.
E, për dakë, më të bëjmë për jashtë? Më dridhen. O, më për njota. Në të pivo. Në të pivo. Në të pivo. Batalinë tjetër, batalinë tjetër. Shpejt, shpejt. Eci me probën. Eci me probën. Dhe varet bugjeti. Sëpse rezikojmë të prishim probën e javës dhe bëtë qarë bugjeti. Unë më shtova për një. Jeta jepni maksimumin. Arbana, do një të qeshni? Ja, shikon. Jo, shikon, se unë i kam pak disa nga provat, realisht keni qenë shumë të zotët, të? E, pandana e përveç se një natë, keni qenë fantastik. Pandana e përpanduar, Arbana. Se pas që ishte e letë me duar, a? Pa që kishë një për pisë të apunisht me dhëmë, sot. Gati? Pisë gula, ku që e vlo. Sabian, gati? Gati, gati. Donat, ti do i ndimosh me atë ujnë? Pa tjetër, pa tjetër. Mira mikrofonin, ti jemi. Pides mikrofonat ju luta. Unë e kje qa me vëllë për juve është me lu qontën. Me jam mojt mikrofona. Arbana, ku është planin? Këte ku është kjo? O, jo, unë tani planin e kam pas Daxit. Dhe Sabjane. Që që ti e okej aty? E, u zemi është i dursat e pakure? Ecim! Po. Hajde, Dax. Plani pas Malumës. Hes Maluma. Hajde, Maluma. Maluma baby. Maluma baby. Pa ven jetë e kamera, Maluma baby. Hajde, zëma. Po, jo, jo, shumë mirë, dhe mori. Hajde, se përshëndesëm të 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 Klodi do të shkoj e emrin mund. Se zhla imi shpiti. Haj, po mes. Gati, 3, 2, 1, filojmë. Një, filojmë. Havash. Ili, keni për të qesë pa fullë. Bëqët! Të përzjedurit për të shijuar surprizën do shëndrojnë jashtë që tani dhe mund të shijojnë që tani, ndërsa pjesat i tre banorve do të këtët brënda dhe me radhë do të bëjnë nëse do duan të konsumojnë cigare jashtë pa bezdisur të tjerët, okej? Me radhë.
Me radhë. Po me radhë. Të gjithë për një herë të tikë. Jo. O Trix. Donaldi dhe Trixa do rinë jashtë, do anë darkën, nërsa të tjerët, nëse duan të dalin pin cigare, do dalin me radhë. Kujtë janë këto të... Dhe si bezdisi me radhë, pra. Bërë mikrofonat. Do si bezdisi pra për Angel. Dhe me radhë, më të mikrofonat, dhe të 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 Arbana, lejot një i tret, apo jo? Jo, nuk lejot i tret. Oke. Se kush do të shkoj? Unë, si kam qëtë këto. A, oke. Do të shakar, do të një gjithë të Keni qef krahët e pulës. Shiko, po, shoh që ka shumë, me siguri do ju lënë, do ju lënë diçka. Do ju lënë diçka, Donaldi dhe Trixa. Trixa, kam besim me Donaldi. Mirë, a përshëndetemi bashkë për sonte? Faleminderit për emocione, natën e mirë të gjithëve! Falenderoj produksionin, falenderoj Big Brotherin, falenderoj Top Channel, falenderoj ty për gjithë mundësinë Akandit. Dhe gjithë shqiptarët. Po, dhe gjithë shqiptarët që u përfshin dhe ata tre fëmijë të marrin një kurim për një vit. Ok, falenderit, falenderit të gjithëve. Natën e mirë të gjithëve. Natën. Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Bëjmë një parashikim. Si thoni, kush del të premten? Të nominuarit janë Antonella, Benjada, Monika, Valoni dhe Meridiani. Son? Po e nis, e thashin kërë e dole si profetësi, këvë gishtin Iliri janë të fortët dhe dolon, pra Iliri e tjerë. Kam vetëm një vëzhgim të vogël, nuk e di kush del, nuk ta them të parashikimin, sepse nuk kam qënë aktive le temi, por vetëm një gjithë të lë për herës tire për të premte që mund të diskutoni. Kjo dëshamirësia e madhe të gjithëve, që të linin surprizën të përjeton të Donaldi me Trixën, nuk më duket se është e gjitha dashamirësi. Nuk të duket dashamirësi? Jo e gjitha gatishmëri që, okej, të dy të hanë. Së që kam një përshtypje që për disa duhet që Donaldi, më pak Trixa, po më shumë Donaldi, të vjetë në një dritë gjykimi dhe praj gjykimi shumë të fatë. Është loj, ja? Arber? Sigurisht, sigurisht është loj. Kush do dalë? Po unë parë që Valoni nuk pëlqehet fare në shpi. Pëlqehet? Po 7 vota, mori, sa ka hy? Po se është dhe i fundit që ka hyrë. Po pra. Mendon që do dalë Valoni? Valoni, jam i disë Valonit, po mund të them edhe Benjadën, sepse po shikoj që nuk po prodhon më asgjë, dhe më thonë është. Edhe vjen në momenti që atë shpi duhet ta njërejnë me radhë, se shkryuar i koncepti që jetojnë aty brënda, po do dalin me radhë, thani, se kjo është loja. Kush dhej, Loklet? Unë mendoj që Valoni dhe ketë pak vështirë. Valoni. Valoni. Kush dhej, Ligli? Nuk kam asë një ide. Ske një ide. Falon? Atërë, unë mendoj se Valoni ka se qartë japin atë shpi, sepse bën muzikë, po Antonella që bën atë shpi. Nuk e di, po më sonë të më shdukur shumë e bajatshme. Êshtë dhe Antonella. Shumë e bajatshme. Një figurë. Dela Antonella. Shumë e shumëtuar që përfajson një femër. Absolutisht Antonella. Okej. Mirë. Sonila tha të premte në bëni. Unë kam përshqime se do jeshtë dhe të premte. Dhe nëse do jeshtë, do isha realisht shumë e lumë tërë, sepse... Ta bëjmë me nominim. Të hapet zyrtarisht për nominim. Shiko sa mua më të ilë, se i përshqime. Duan e zyrtarisht dhe ka në përpërsatit të rimarë vetën. Faleminderit shumë Arber, faleminderit Sonila, faleminderit Ledi, Igli dhe Paloma, dhe gjithashtu faleminderit Temi, e cila në mënyrë demonstrative ka lënë këtë studio. Më vjen ke Do të kohemi së rishtë të premten, natën e mirë të gjithëve. Prima sembra del 2000, abbiamo fatto tante strada, siamo cresciuti insieme perché eravamo due bambini e siamo diventati grandi. Abbiamo fatto una famiglia, abbiamo anche sbagliato a volte, sì, però... Tutti gli errori fatti, tutto quello che abbiamo passato probabilmente ci ha portato ad essere quello che siamo oggi. Cioè oggi siamo due persone innamorate che hanno una figlia stupenda. Abbiamo costruito tanto insieme, per cui credo che forse anche le sofferenze passate possano essere servite ad arrivare ad essere ciò che siamo. Per cui ti voglio dire grazie per tutto. Ti mando un bacio grande, continua così, divertiti il più possibile perché è un'esperienza che non tornerà più nella vita, per cui cerca di prendere ogni momento e di sorridere un po' di più, divertiti, canta, balla, perché
non vale la pena. Per il resto, noi bene, Emily anche ti saluta tanto, quindi ti mandiamo un bacio enorme. Te due shun e te put fort. Ka 2 muaj apo?